Numește așa. Kalitesi hala yumukta. Alo. Uf, mă dași me te ești dacă se kishka kopi pa așa zote, mert me te ești. A kishka des që të bre, ei. Snap. O, e të mund, o, zët. Ku e mërë brud, mërë, pa așa lojnë. Ku je mërë brud, mërë qati, mërë përshëndeti qati, po qështë ju ka majni gjallë, ajni shnash, ajni mirë. Qështë mërë vlaone, nuk po me me kuptu së të Allah, pasha Allah, para si me hi live vla, kërset, tank. One nuk im ka kuptaj e vla. A dinit që qati veç për juve ka hi dardi. Kalzoj dardi, a ki hi veç pasha për ta. Pasha Allah, po, nuk e di. E di. Respekt bro për kejta support që ma ki bo që një 20 vjetë brudo. Shumë falem dejt brudo. Shumë falem dejt. Nuk e di manuali edhe streamin. Qa ja nisi më nalë live ja pet. Ja, të notën një më në më nërejsh promo dhe së ka do më nërejsh. A ju ardhë me notification? Do këti ka ardhë lak. U mërdë, në një herë. A jem live mëre, se s'po di? Se e kom pak delay. A po live je. Se edhe notification ka ardhë të lak. Përshëndetje edhe një herë. Ku lak, për 2 minuta 500 veta. Ja që, në alë streami. Pse me hi live unë e tani, hajt, pse? Pse me hi live unë e tani, hajt, vishë shtot pyytja, pse me hi unë e live, hajt? Pse du të me hi unë e live? Kujtima zemi! Pse me hi live unë? Në saura, në mazë. Ta ka që një kafe, le. Oh, kuku bre, mazvet. Po në vjen marre, edhe pe shtu një njëzët që përbojnë support më sporti. Qëfar stream jem të boj? Uet, mandja ki kajta, non, falem e shoma. Për shëndet e laket mandin, se njëzët arra ti qoj. Qakëm. Ish për blokohet ka një herë. U nalët, për të më thonë. Që kështu mirë e ki. Po danë të veshë pja kaj nonës, për di që në bom. Jo, e lakë super e ki për mu që shdo shoma. Super është të ta quë, ta është për momentin. Qërot omi është tash? Jo, aborë, për shtrimi. Bënë refresh, refresh, djemë, refresh. Refresh bënë. Nëse s'ju bënë. A je blenë t'i shkë? Pret ljak, se una ju. Edi, Edmondi, edhe Kujta, faleminderit shumë. Allah ish për blef me të mira, shumë falim dhejt. Respekt për dytë, për supportin që e bojnë të pandalshëm. Gjdo herë, shumë falim dhejt, jema, respekt. Skom që ka me thonë. Thjesht jeni të ekshu një streamer të lëmaft. Një streamer që së mundet me nëresh kompjuterin e vetë.
telefonin ja. E, be, le telefonin kërë të ishme tina. Ja, ki kom do piju ma, shkoj mi shesim. Mi shpa ka ben? Pa zhra t'japin pare. E ku e kom shef mëre bur drogën a dinaj sen? Lek i kim shër në sultan. Qëra e në sultan mësosht? Se në sultan? Për seri. Veç këshëre kontrolaj. Veç të këshëme e tash. Ose që të mojnë të të me më konën. A është të droga? Po që vidi, që? Që të akina i sen. Po. E, më sprek! Zhapin! Më së kështë i du të kërë! Pas ke sen, pas ke sen për mas. Që i pas... U? Lëk. Që e kështë rearmë? Vesh pak. E banon, be. Po me të e kom dost më rëne. Qërën? 3 minuta. A është ka bon live i stash? Da është e kështë rëne. Mire pate ku është rëne. Ku je bish? Ku të kam e blut. Qa bone? Qa e mirë, te... A e gjallë e shnosh? Mirë, mirë, që hina pak sistem në mujsham e bona i sensët. Pire qëto dija që e kam bon, shpinë. O... Që e në njëra. Ja, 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 jo, kom njerë, për momentin kom brut. Valoj kom, shumë falim dhe. I ruj une. Ruj? U kruj, falim dhe shumë, man. Shumë falim dhe, toqe. Respekt. Respekt. Për bishën? A të bëshen bishëa? Ja, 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 jo, valoj, jo, tjetë her, bro. Jo, tjetë her, bro. Ja, falim dhe shumë, shumë respekt. Shumë falim dhe, bro. Gjithashtu, respekt e, man. Dosti, dosti deshti jo ma e bend të ndjema, po jo valoj se... Hadi jo mërë se... Ja, shumë keqë ka ma qëtë me loje me kredbut. Po pëse mërë jem njërë ka që më këtë mërë o që ati. Po nërë që grafikat asha. Po e di që është me para djemë, po jo më që shfarë të kom një. Që e lakë fërë polisë të falë? Që e lakë? Ta është piknej, du është me hikë në ndaj. Kuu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 u
Faleminderit për këtë këto vit të stream, hera parë që komentoj mbas 3 vjetëve që të ndjeki suksese. Voli me një pazleqe në mozë. Se pele kamion në rrugë. Po dardë. O ja. A i të lujta? Po. Qati ka një zemër për Kujten, për Voldin, për Edmondin, nëse bënë se... Përshëndatë, përshëndatë, Bruno. Shumë. Shumë, vallaj shumë. Shumë, vallaj shumë, Djema. Vallaj shumë. Shumë faleminderit, Hoxhi, respekt. E vra ani. Ani dardi, ajtë, përshëndatë. Ajë me bëjë bëthën, bo, shalojnë, delim ti. Veç pak të cilë, nështë të veç dhe sa të në... A po shkojmë letë ikon me kap në një oa. Petë rush, petë veç pak rush, edhe ti që ashtë të bënë më pak stres edhe... Këra pare, be po vjen o lja, këra pare. O qatë. Ja sonë të ja kurë. O qatë, ja penini bre. O, apenini, jo qoti.
Qëre, me hek to, bot ka krejt, qëre. Ebe, a telefon o lak, që lesëm trenoj. Pret, be lak, din rezistu grafika, përse si mkoj me pa vetën të luj që shtu bur. Unë e zdi pëse kum lekit kompiter. Që e vishte qiri qatin e, rabon. Vesh një sekund. Vali. Qëra. Dima, shumë falim dhejt. Shumë falim dhejt, respekte. Shumë falim dhejt. Vali, respekte. Vomni. Po, po t'ni. Ku je, ku je? A ka ven geng, që? Jëm qenë rrug. O. Qa më kanë garru me vlak shtu? Bashku i e se pa du me tanë diqka, po e pa du me t'kallzu diqka. Mas legionit jem ka shkaj. Rejtëm qatë i tash. Hajde të zak! Sa? Ja, ma qëfar dhe minua që e Mercedes për i me? Hajde lak, hajde lak. O, i prut, po të shikojnë në YouTube ke video, ku jera? Që e mërë, si e ti, si, a je gjallë, a je mirë. O, për zotin, në kërë nge të fiksu. Sa djali mirë. Këm të dojnë vjeli, të vim për. O, nuk muj që ta shti gjithë qyrë se kom e shku të i teza, apë të marrë me mu. Po, të tezë jeme? I qka të mi bëti tezës teme? Nuk i... A? Me që të përmezët e... A, qka të kjeti, e ka të muardhë me ma po tezën, a? E, për zote. A, marakdi, marakdi i gjollë. E, në bank, a man. Hajde. Kam lek fare. Prit, hajde me mu, hëp. Gjishtin pa qëna? Ja, lekejt, lekejt. Mere, mere t'jepi do pare, mere. Mere se... Hini, hini, hajde. Je pre lakto të shikonja, tërdit e një jokët, për zotit. Shumë faleminderit. I ka e tje? Jam e rinë që të nuk kam asë një lekë, lakë. Po, kështu, kështu. Ja, lakë, si. Ruma kjerin. Kje unë kreshtu, po, lakë. Teuta. A venin, ke hub krejt, o, po, lakë. Ka e të mërdit në konë këtë dosti. Shami e bdjem. Sa mi e blen? Nije belak, nije, ama shumë për falje të që shëram. Përshëndetje. Përshëndetje, bënë, hajde. Që shë pa të emrin? Bruno. Leo. Leo? Bruno. A je Cleo ti që kështë e hinë fellëne? Bruno be. A je në fellëne të kjerë që ti pushtë? Dilpi kje bëjë. Jo, ma në shrejo. Nije këtë liopen. Kleo, apo delvish njerë jashtë? Atën me dalë. Më po, të pasen. Del jashtë. Kleo, apo delë, apo të qesim pikipikit? A të më tash hitë, bës? Pa. O, atën me dalë, o, babjot. Qe vish pak. Uop! Të dalë. E keni sel, jove. Hajde shtash? Mire ka dosti. Po, nuk po më dhonë, lak. Provojsh tash. Për ja kem shelë mërë kjerën njerit mërë. Allah hile, ku e ki bojë inspirimin për shto flok? Mos li vret. O, Allah i mal. Qërë, një uri e pa. Ka puhu, bella. Ajde shtu, ti, me flok sirish. Ka kem kret. Qa kive, bono? YouTube të shikojnë. Shumë faleminderit, boss. Shumë faleminderit. Përshëndes unë ty. E trujt zotit dhe ty. Është jemi apet kismet. Përshëndetje. Lak, bye bye. Bye bye, lak. Bye. Edhe ty. Bye. Jo, kuku. Qa grafika o i kam, o zët. Marrë pëm vjen me dalë me këto grafika mu shetit në përshëtet. Ej, marrë pëm vjen. Qe mu nalë, mu harë gjithë nofta, mu harë gjithë nofta. Malëshoj pa shalojnë. Unë e kom. Qëta është po vi, ej! Ej, o, dikur s'ka jesë, ti këtu anë kosh. Mare. Olak, se shtine në garaj. Mare, dikur s'ka jesë, ti këtu anë kosh.
Shui, shui, lak, shui se ti ki, po qësht ki ti, ku është kjo pumpa? Qe? Valla s'kam lak, one qatë shme thonë, wow! E të, ti e pi lak, 8 milion i kom! Jo, jam u zgjell. Jo, jo, vis del, vis në e si ti shka. Qe? Më kalon gruja me këtaja në onë. Të kalon gruja? Men krije si ka. Balkesh lako loj. Balkesh. Tash po vi, tash po vi lak, prej dhe shpak. Vesh të mushi kështo, vesh të mushi vlasës, po me i san me bo. Djem... Në neve të gengis në. I tjebi, o qërë! Kush në jebe lak, ti me në dhonë neve? Shko me tjebi lak. Qatë edhe njerë kërkoj falje për këtë kualitet kash katastrofal në. E dyta falimderit shumë për supportin. Unë rënaj pa pare lak, ama bënë bënë kohë. Pse bënë bënë së është në Discord, heç bënë. Bënë bënë kohë. Bënë finë qatë. Bënë kohët bënë, valla. Valla e janë qashtëve, bro. Lëk për tesë me boj. Edhe me ditë pikajt e kam tranon o kejtë. Kën? Gru jenë. Të kajt e ki grun? Gjakovës me. Padro. Oja. Shajtë vohë burë. Që e marë burë se s'po mëj me këthy kryt se më ka ka për moja. Qa bënë e ti? Që e valaj, që të të nejtë. Ish pak se e kem lëshu një fshi së trujës. Së të trujmë së desë të shumë. Plodardi. Plog i tera, plog. Kukuni. Jo, budal, natë plog, beto i tera. Që është beqo ati vjen njeri në live stream temi një tera, plog te. A, për punaj bëtre me eqa e. Që, vesh pak se t'i ashtë të Hajde. Vjen njeri. Vjen njeri në live stream temin i te flokla, unë nuk e kuptoj. Qëre? Qështu kam qenë? Anë thire ti për mas legionit, apo? Po. Mërë burë se s'kesh të kishtë ongër kikirika. Ame të qenë qkjo. Audia? Po, olaj. Ku e more këto? E, olaj. E mora. Je ka do ma shita? Jo, me shit s'peshes. Pa po t'pëlqen. Si t'bom bom e naj biznis. Valoj, po m'pëlqen, po m'pëlqen. Burhan! Shumë falim dhe i togji! Burhan, respekt e bro. Burhan i keqa i djali ma hjet me Bentley. Brut, shumë falim dhe i. Shumë falim dhe i. So, brut, so, ka t'zëma, so, shmimi edhe... Po mere për 2.5, hajte. 2.5 e t'audia? So? A din qësh, a bëm vish diqka, a për ma mushte që t'kerë naft, dhe i sa t'vijone, e për t'a vëzit i kjerin. Që e di që ja vlenë tani t'epi shmimin tem? Po mere mërë për, mere kejtë unë t'apë t'jo, la. Falimin njës, emrejme, falimin njës. Që vish pak? Ti dush, hajde mere. Qëtu, qëtu vi, qëtu vi, qëtu vi. Pretëm se shte vijem onë, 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 pretëm. Qatja, ja vlejme blekit. U që e ka bëna, Bruno! Ma bre burë, mës bëbë dalo që se përna mytë krejtve. Hec, që ti flok, që që ki bo, që e ki bo flok, e që mërë knjena? U jema? No. Ja, së mu jene mome këta. Nuk mu e di jema, one mome këta njerës të mykt. E shlak, e shlak. Go. Zdi që abo sante, pasha allojnë live stream temin, pasha allojnë zdi që abo. O, blën. Ka i tri leqe për mikt. Këtu qeni, be. Qeni mu të t'jashtë, kaja, ne. Ta ka, a ta vraj, a ta vraj, lak. Qe, shpak, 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 A shkoj të marrë një altije dhe në është ashti. A frojë be pak ollak të avraj? Brut, ju bëth një tri lesja, shumë falem dhejt. Vishëm ka du me përvu njere, posh alloj në mal, këm bo be, më zbëni mo kërgjës djena. Seriozisht e ka. Shumë falem dhejt, respekt. Bëna, ta posh në onën ma hal, o bro. Ja! Shaban bre, bruda jeme bre. Ma bur, ma bre ljak. Qërë, respekt po si po, po ma mor burus ja koj në onën. Valla, shti, dile i thash bani t'falla Elbionit, shti vjen t'ban t'falla.
Nije belio open. Qa mi bo qati këti njejtë në, vesh fal njej. Pe blej që t'kjer, pe blej që t'kjer qati, pe blej. Pe blej se pëm pëlqen. Të ko shumë i shpejt. Me tretin të ko i furt. Për hajna kufti. Po e ka na përkthej sa far, shi. Po mos e blej. Po. Ty du mu t'a blej. Po li me. Ty du mu t'a blej. Par zotin. A për do t'a blej? O nuk t'besoj, valla. Seriozisht? Ja, për ja, jo s'lak të s'kam për e qaj, valla. Virusi me një 500 mozë. Lak 2 milion, thuj. Virus. Lak 2 milion. Shkate. Shumë, falemdejt, ozji. Ja. U mjë kë sistemi, bab, edhe lagu kam i qenë streamit. Ej, kush i do në ataj qëta? Falemdejt, bro, virus. Blej Albionit që ka të fërë. Po ka ban. 1.5 ke kia të salon? Po është zotëna. Allah hilja. Lëran, veç edhe pak. Ulja lak, 1 milion të ale aj. Që shqyrë rridesht jo mal shumë mua. Ani tha për ty lak, tha qa dush, tha bojmë na. Po një për 1.5 lak, tha ujë si dush. Për mos dush. Oho, s'ko ka kjerri. Përshëndetje e përgjënër Festravecin, Leondin, Venisin edhe Ndritin. Bruda, përshëndetje për gengin e juve. Dhe 16, shumë respekte. Nuk di që ka bëhet, pasha Allahin. Bës! Qërë e bës se te edin që t'kom respekt për ty. Vali, shumë falimdejt bro. Subhanallah. Une, ta mura kjerri veç për një arsye. Për arsye. Me këshirë, me provu. Po, edhe shkova në autosalon atje se ti ma ki palshu njëherë mduket. Po shala, jo. Si gjeshtin në autosalon që të restresh, unë shka dush ti tja, ta papare. Hec me mu, hajde. Papare ta ja. Virus, vali, zdi vla, s'pë di që kam jo thoma, une ju kumë bo bejnë Allah, mës me bo më donet. Allah është i madh djema. Une të kalzoj, unë ti papare ta, si gjeshtin në autosalon. Kush ma vje dhe kirin? Ja, e isho kjo atë. Une lakë. Hajde në autosalon. Hajde. A shqit një lopë. Zdi që ka bodë, loj. Gjenë tret, falemdejt asgjë shumë. Valdi. Kujtim. Nuk jem ka di. A jem ka lecëj mesazha, komente, a shka jem ka lecëj. Falemdejt, kujtim, bro. Lënd, fajmë dhe, bro. Përshëndetje dhe për Darkin. Ishala ju shtohën. Smet kesha, hish për stani mbrudem, ha? Shumë falem dhe, djem. Ishala ju shtohën, o, djem. Kua, bro, në qeve ku jam. Ja, kjeri shumë i mirë, djem. Ja, vlen me e para për këtë kjerë. Qore pas ti që më thema herë, që tu që më herë t'kesh edhe e këshyra kjerin. Hajde. Hajde të shumë. Jo, hajde, u kry, më falë bas, më falë. Mësë më gëmë t'i këme rëmë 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 t'i kë Ke smet për të blejmë gengin. Ja, ma ke ngull njere, di une, ashe qare ma ke ngull. Pa shalojnë kur shtë ngull. Hajde. Që këshire RS4, këshire sa RS4. Qare. Qa është kështu? RS4. RS4 shë oke? Jo, s'ki RS3, që më slip. A jesh sigurt? Po, pa shalojnë. Hajde, edhe shkoma posht. Që ki 4 milion, o RS4. Lak, qati, ungullim. O, ungullim, mo qati. Bësa u ljove? Jo, bës, veç pak, nëse ki mundësi me mplinimi në të tash. A ki veç shpejt, a ki ofert nëjsen?
Ofert. Po ofert, me zbritje diçka. Mor tash. Që fol me ti bun për zbritje. Po hajde, a mundesh me Mathir? Cili është ai? Okej, veç. Po Dardi. Po, përshëndetje bos. Përshëndetje. Vis pak se skllibat pas kanë hincu. Ja ke vis pak bos. Mirësht. Ça bën atë? A që sa, që këna e pocidla, i rinë qëtet, po, i rinë A ki nevoj për pare, brud? Po, Allah shumë Pse s'po punën? Qka? Me punu, burvish me punu me për pare, se vallaj s'rijet pa pare S'po rrijet dhe O, viru, falim dhere Më shkojet të ne për ploqa Po, shakej që këshire, e resko O, vlo, vish pak se të ja, E resko, vish jo patër Brut, ti që tash kismet me t'ja njës live E me hi me t'i shumë në ty do O, vlo, a ka orme Me t'a këthin e erën Vish pak, a bom vish pak dhima Ja, ja, vish pak, ja, s'u ka a bom biznes kjo Ja, ja, kjo dost jem Këshire am katalog, s'ka orë Ja, ja, kjo është dost jem Ato, që vish pak, a bon Përshëndetje O, përshëndetje, mirë sardhë. A u lodha e një, si e një? Valoj me thonë një urraj, ja u lodha. Valoj, po lodha ka pak tybe. Valoj, hajë së qarë. Qa ka, qa s'ka? Se, ne e një mirë, a u lodha. Qa të lep shiki? A je i sigurt? Valoj, ta një varet qa lep. A ka zbritje? Ka zbritje dhe shka, varet. Qure burë se jë mërë me shta burra e këtë me pare ditje Shaban, pasha alojnë Vesh pak, vesh edhe një herë Pasha një zotë dëvëroj A je njo po burë Ja, nuk mojë ma me të A bon, vesh dalin bre, vesh pak jashtë për një me këtu Po kom probleme me pëtëdinti Vesh më sani, hajde, hajde, vesh më sani, hajde Kjo e bëda Allah Kjo e ljop një Kjo e ljop Allah Kina makina Audi, Bentley, Ferrari Se e bebrone këtë punoj Ma e lira që kjo Audi a ku që bro Që ta djemp me maska që po me qmijek maska të vlasnit e me se Hekni bre, o, një kom bre burë se i kanë rejsh dhëmët edhe Po puna e zguje sa dini nuk po kanë qef edhe pak Po dojnë respekt, përshë ata e ka, përshë ata, puna e rës gojë se kam probleme me dhe mollë Qërë bës... Përshë ka të i dhëndë mërë? Jo, jenë të i nërish, jenë të i nërish, ta... A, oke, oke, oke Une, jë marrë me blejker, parët e pushimit e kreti, si kem hargjit, jem të i rujt Po, problemi është se ishin qëmjët e mlaja, a thash më s'ka farë zbrit, janë a i sen t'ype se... Allaj, bro, do ka zë drejten që të qëmë me q Mos fol. Njëherë për njëherë, po dhe qëfarë qëmi me interesu të kime blej kjarë, me ditën për të përse 400.000 Sa? 400.000 A jetë ongër po... A jetë ongër po pke, ka shka jetë ongër o burë Autosaloni që e ka më ne, janë të një neve që me kjellëm Autosaloni që e ka më ne, janë të një neve që me kjellëm Mos fol bre burë, vish pak, a ban, vish një sekund Vish një sekund O, Shaban! A mund është më kallëzu qëfar kjerë rëki? Për qa shmim dhe kam allë Për shfar shmimi ki të kjerë? Por e shmimi ma i hurë që kam Marova, lag, tanët 2.7 Qo është taj 2.7? Milion Ku më vlojmë, ka një vetën? O, pa blok, nalë me otim, tim e të vartha O, nalë dikosh telefonin Nalë me të hej, që ke e majtë, hej, bës O, nalë telefonin Dhe lërgopi që të i të vasa djejm ke bu problem pak me që të co O, lërgopi të kalëzit drejt që kjo është më mëjte A ki një gollë gjash? E kejhën, hajte një cëkan, e kejhën një për në go përshqit, jo është për ta kalëzit kësë A i vesh me këshu mërë burë ti mbli edhin pare të satë mujmë që aty me bli Sa bën e gollë gjash me bli? Ini familjari ta më, nuk i t'jamë në shatë një Me vetë mërë burë, mi thonë se kem një maraklije ka i dasëm që tashë e bo marak edhe nusë ja ti po dënë gollë gjesh Maraklis po të shoj po, nuk e kja t'jem përnë Va Se kena koleksionin, 4, 7, 6 I jemi që kë Për hajrë zëtni Për hajrë në kuftë Qërë bës e pas keni përshtatë edhe me tesha Për hajrë, për hajrë, për hajrë Si me dit Braniku nja pas keni ndrush të ashresht të këto të mëromtin po A va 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 qoti A mom, adi që punan Se piktive i kena të
Që kjo të kapa. Kjo të kapa për mua pas. Jo, a dhe më jo kalzu diçka. Jo veç heni një gjëna me lonë këtë kerë këto. Seriozisht, zdo ditë si rrinë kjo kerë që to është haram për juve. Ju du të me punu për atë dy nje. Ma mire keni me shit edhe fitoni se vape. A më veç kushtan ke? Sa kushtër? Po, e që që që... Kjo nga, po të kalzu një herë. Se vlavi nuk e kam këtë e lovën. Sa ku pagu për një gëfë 4 për ta. Ku nga Maraklis. Po, po. 8. 8 milion? Po, ama e është bënë fënë qëta. Një veç një. Ama ata me pas si të jesin. 8. Për Volkswagen. Qefi pagu, thonjë. Po, loj, po. Qefi pagu. E sa për i lypë për shto? Masi të kjo në 2? Veç pak se 8 milion për Volkswagen, se unë e vi mirë në me atë. A ka ma shumë kësini në qyteta? Po, veç që kjo pak ma e kësa i ka tabela ta më këtë zdivi, du të me këshu lavi tjetër, ka më do këtë i tjetër. E, për të du të me formë e ta, lava e ka një 6 edhe një 4. Ta këshu i me ajtë sa po më thot me ta shqit. A ki numër e ti jena i sen? Po, e si ti, ta këshu i me se kam. A më se njerë qëtat veç nëse do më përmamu, se njerë se kam. Sa shmi mi shtina se jem po marang të? Veç pak ta këshu i me. Sa mi jabli e mërqati? Unë e vetë e kom bli një 1.8, para një muja. E të kallë drejta. Qëta e ki bli 1.8? Po ti... 2.5 lakë po një. Po ti jepi 3 milion, në të. Po s'pe ti vëllaj. Dhe të në prit vëllaj të kështë që po të të vëllaj. Si ti është. Unë e kom vetë 700 për vete. Ose kom këtë njerë. 3 milion për t'jepi mos ma shit. 4 milion, hajde. 4 milion, që shmi përvëndimtar. Edhe mesin mu një 500.000 bonk që aty i përdori për najsen. Edhe 4 milion për t'jepi Jaroni shtashti. Gat, që po tu? Ja, shit, s'pe ti. Për Marakli, bre burra, për Marakli, se... Qati, nuk ka lije se i bëj pare ta petën e mësja onin. Ja, ja, unë e du qëta, që, që kë, që. O, get. A do një mja qitë një sy shtalë, që me të pulli qëta. Adin qësh, a për morim edhe shtalë dhe shtalë që dhe tjepim një gjira. Get, a kina i sen ke? Po, që veç ti marë. Kaj që aki? Djema, nuk ka lidhja është i mirë, është i keqë. Që si shto unë e kom edhe në real life, a pëdin? E po kom qef njejt. Shko ja bëjnë gjyën e bëjt njejt kështu. Si ndrojnë gjyra, po hishme më si ndrojnë përshorë në ta. Ha, që aki? A kene që ta? Ta në vejtë këm pasfjesht. Hajde, që une, që? Që une? Shabi, djema. A po shko një, djema, a po takuemi dikun ta një vishë të këshim që t'kerë. Edhe që e është jemi, mës ma shit. Hishme sa në imbe king? Hajde, rësh. A ti bu? Po. Hajde, gëroj. E tash këthejme. A gëroj ti mas e mara këti kjerë, lajqë më sanim. Hajde. Ta më punë, hajde. Veç anë dhejtë një garojsh të ngatë. Hajde. Ja, dhejta... Të më po heqë. Bismillah. Që që anë dhejtë që garojsh do? Qaj në... Kazu drejta nuk jena të doshë më qitit se një natë e këna mojt një mitengë vëgjë gu, ha? Këmë konë 2 gjosha, 2 teqa, 1 shtaq, 1 katesh, 1 dësh. Një natë e këna mojt një mbledhe, këna mojt vëgjë për qaf. Ja, flok. Qëta e majta? O, ja, i shpejt, s'pë di me kontrolu. E si në vera, më sa një dhe përgjë. A, va, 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 që që dhe një? I hyti kjo, ja? Kazo? Ja, që kjo nuk është jone. Nuk e di kjo i për një ashtë. Yeah! E kallum, dhe gësh më ndogë dhe që me naronë në syneve. Një sekund. Bro, që kapja, shpejt? Ha? E di, e di? Prej not, ma si ti s'tu kjerë. Qere ti bu... Prej not, O ti bruna, që kape e gollë gjashin e le ikë? 10 ose 15. O bo bo bo, shtë ja kape. Kapja. Hajde, mas ti e po vi. Hajde, që kem. Që kapja. Au, ma nove. E ta kapë, qa. Valaj, ma i bukur gjashi, pëm doke se qa e shtetsh. O, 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 Që shka ngre, ej! Mori shpejt të koka? Pa shalojnë shpejt të koka?
Ja vlen la 4000 dhon për këtë. Po mre. Vle shumë pushton. Po ne. Çia, po ti çia tabela çiko 666, a pshen? Si vali Corleones. Se 666 dikoja? Po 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 po, shumë crispy. Ku kushimi grafika to zot. E atë alshojm ti bus nëse an chati? Po. A t'ja lëshojmë Restina? A, t'ja blejmë Kirin? Edhe du m'ja lëshu. Veç për shkani mi thonë atina, jo ka vjen me t'kin nga pu dardi. Përfëndim të oretit, vendes. Po. Qka mu imi bo mërë këtina une? E ka ka shkon mërë se që më ka di? A kini pare me veti? Se s'kon pare? Me nërejsh? Më në shumë në drejqë, më në shumë në drejqë edhe për mes bankës, po që... U! Ka vrojta? Ja, mërë ku qëmë t'ja ndrungu ma të... Servizit? O, zët! O, veç pak të isa t'ja ndrungu ma të... Qa u bo mërë e vla! Ej, shau bobe, o ti? Ja, ma kush do t'ja ndrugu ma t'kem, mirë, gjithë kanë regullë. Ej, shau bobe, mare! Veqë me si të rësë. Pa, në regullë është ashti, perfekt është. Kredi qak, bës, një sekundë. Kredi të është. Ej, qa bone, bës? Qa e t'u bo? Ej! Ja, më stanin kush do është, në regullë është. Re, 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 re. Qa bërëj rek? Lok, më lau me mëne. Jitem. Anë që shtu pja baj. Masë e mara kiko. O, bës. O, jaroni jem. Në shëgjam. Qa po pojmë? Qa po të gazet i shka drejt. Po du me u bo dalavergji. Ja, ja, ma, ma, ma dalavergji. Ma se valoj të këthejet. Ja, ngam. Ja, jove për më upinu që sa ja, po ngam. Me golpin tjetër që e kina të shkjo maj shpejt se golpin tjetër. Okej. Vala, që kjo maj shpejt se golfi tjetër. Na kështë mujtë me ta shita tërën, po që kjo maj shpejt. Ja, ja, so po duhune, o bës. Qëtojnë bo marrë. Vala që kjo maj shpejt. Mas ma ndrat ashti, apo din? Ja, jam po t'kallëzaj që një që kanë si më tërë ka njone për bandën. Që to për trapin këtra. Që gjem? Ja, ja, bës, ja, ja, ma, ma, mas... Po t'iri pak ma bunë si më të bunë. Allah hile, kush jeti, Allah? Pëllohen mërë bës 4, po t'i epi, po me ep kirrin, ti në shpitonë në shpiteme. A pe presim si dushat gufin tjetër me po ato orë vlave. A të këshyro. A ato orë shtua? Po, ta gjenë shtua, 5 minuta maksimum. E presim, e presim. Qa po mirë është? Na shesim shkrepza. Edhe flia marajme. Ja, me flia je mirë dhe i stash, po i stash ti pak ma pak. Se besom, sa ken shacat këtu, mirë është që po i stash, ja. Ti më shka mirësh? Abdullah Klaposhë. Abdullah Klaposhë. Një jebe ato. Me qa mirësh ti pës? Uda? Që është e kom kuotën. Yes, sponim. Më shka mirësh? Po tham prej 10 biznise, 5 vejta janë të ngojt, e kom kuotën qaq. Ah, okej. Të gjarë me profesion, me kjera me në. Aaaa, prej 10 vejta o 5 në ngojt. E kuptova. Ja ja bro, halal. Ja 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 ja, halal, halal të kuht. A qa e jotja? Qa e është e jotja qa e autosalon, ja? Qa të dash në më rras. Mirë fart, mirë fart. Rallë që i golfi jot? Mirë fart me të kaf, me të kin në apu, ishtashe me gjithon. Vjen ose me gjoshin ose me kodshin. Me pa kodshin sytë në të tjisë. Ja, kom i thonë shqit ma 2 milion, ja të myta. Ja qa qa pe këshyme, kom një 432 shune. A bu bu sa disi a jo. E rë 32 shë koha? Pa bu e në 32. Fljok të kojë, fljok, fljok. Mirë farë gollë së gollë atë qëto. Trapik trabin. Nërmit të qëmë. O, djema, nuk ka lidhje bre. A mirë pa të pranë që të e bre. Ama, a e ditë të zë parja sa shumë e rëndësike tje. A në mërë, top.
A di kush e ka thon këtën? Kush e ka thon? Qaj që s'ka? Aj që i ka bu miliona, përherë nani ka thon së më rëndësi. A bu mirja miliona të fysa thët. E Allah e djema pa pare, ba di Allah. Jo për që kem pare, jo gjithë qka o ti gjika. Pas shnetës, pas e me thon me shnetën paralel qkoj. Ja për së sajt. Parja me shnetën. O, Batman. Godose. Unë jam gjendje me dek, që kem të vjell banka veç me bojlek. A pe logariti shnejtën që aty ajo ne? A me t'vet diçka? Gjeresht. A blin ti nëj sen tjetër për pas kjerëve a shetër du më thonë? Kina e biznes tjetër? U bush? Me të shitu në ty nëj sen? U bush? Ku jebe? Ku jebe bje? Me t'ka të drejtër. Jam me interesu për të sana. Për shka? Bire për shtina jo. Po a kush ashtë? A bje? Në kje farë kalavishe. Po a? U bje? Harabel, a zi që pëthëshem? Harabel? Ja birë më puti shtërbin. Aaaa, po ajtë kështë nati shumë tyje be. Gjej ma njëllë si ma kaj nati e gjinan. Ani birë rëvish. Ama ja, ja, ajtë shumë. A ka thët për e belin, a? Kom ja prej fyti një dhe të mojë. Ajtë shumë kja është për folge për ty, se unë e nejta një dhe të matë. A the Harabel, a po? Po po Harabel. Po mështë të ka përzi me Rebel. Së funi me emë në qështu. Qashtu be lakë qërë nejtë me atë që folke keqë për ketë. Po dhe... Po je nuk e di, nuk e di. Aaa, erdë bisha. Nejtëm, pitëm, pitëm kaotë. E qështu ke emërin ti? Ona? Po. Tibu jam po jam. Tibu, tibu, okej. Tibu të firëm, pa. Po dhe për qatë tibu jam, për qëke tibu jam folke. E di jone. Pitëm kaotë në një ditë me. U përmen ke një farë lafi t'i shka, po jes nuk u dzën njëri me folja, për din s'pë du t'pak A që kë kjerë, ja? Ama, dhe që pak djena? I që kërë gjendje pare me dhonë për këtë kërë. Valla, shumë i fërë. Shumë e dhe shumë. Ja, shumë i mirë të ka. Qati, qati, akva. Valla, i bukur të ka. Mashallah i kuft. Basolla, basolla. Dhe këtë u dhe. Dhe, ty të shkëm për ftyre, dhe. Shkën, valla, po. Po shkëm, po. 8 milion. Sa pare i rankje? Sa kë? Kë shqitet, ha? Ja, s'shitit dole, qatë sa shtoqin. E qaj gov gjo, s'sa pari, man. Qyshi, më s'fall, qaban, më s'fall, qaban, ishte blej! Ja, Allah. Pa, cirikiti, vo, shëpot e emnin? Unë jëm Padro. E, Padro është interesuhum për me një gov gjo, s'po. Kush pja vuj? A, për e kom, edhe një gov gjo, s'. Se nëjna, je Marakvet Volkswageni që kem të tikim. Unë jem interesuhum për qëto. Po, a tjetin se kom pa alja, po... A po me të lërgohen për shtuji që po lukë bre. E shkojnë atë e ka zënë, se shkojnë atë e ka zënë. Ja, shkojnë atë me në e parking që me në zërë ato. Po, hajtë, shkojnë në e parking, shkojnë, shkojnë. Hajtë. Ku, sa njerë i erë dhe vla. Po të që, po të që, po të që. Robra Niku, e o bës, e Robra Niku o bës. Jo, në që ti me mirë. A ja, mirë, mirë, shko, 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 shko me se mësanin. Një logs e shot që ka vra dikush permanent. What? Allah bëjë kohë. Kukur që shpëmi qëtë grafikat mëtë këjtë. Du mjë vetë qatit ashtë cilë me blja shto me blja të tjetën. Që ti bu kohër? Mendimit e që kjo. Mendimit e. Këshim që tonë të këshim edhe të tjetërin. Pretendera dhe gofën të jetë në qërën. Okej. 75 i kam, veqë një moment. A të ca pari t'im kontë i ofru për një të dësh GTD me marë, pëse shetë kam. Gold dësh GTD-a? O, zëtë, dëzëjër ishkon pashara. A ti na i kësha ebë, vëtë milion i kësha ebë për ta. Nuk e ki i dem po i jeshëm është. Ooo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 o
Qati, qati, qati. Vesh pak. Kjo është i vllavit. Ja. Vesh pjashoj i një sy. Gjeresh. Vesh pak. Qaj ma i mirë, lak. Ja, i kuj pas ka shajt mas, po kuj ka tabelat 6-6-6 gjitha. Tabelat janë kryesore këtu. Apo me dvetë diçka, ku është ai dosti? Apo. A, mui mi janë ndru në gjyre në këtina në herën me nëse duene? Ndo këtë i ka të limitume, nuk e di sakë. Ndo këtë i ka të limitume. 4-5 gjyra? Lekë në rëndë parë, dhe? Aha. Nëse s'ka për get? Nëse... Po, po, që është? Êshtë pak ma i limitume. Vesh... A i ndru që fa të në gjyra? Tin edhe fellet, a?
E ky metin, ky metin jeta na jeta. Qysh me na metin jeta? Që kjo për mënej, që kjo i bardja, më janë ndru fellnet, a më janë ndru në qyre na. A po si për fellnet janë ndran. Për fellnet janë ndran, për në gjyre ato s'di. Në gjyre ato pak ma limitum, nëse s'ga bëj, së nga këna qëtje këna lënë të tonë, na? Na s'ke na mujt për vejtë. Aja, më nëshme janë ndru në gjyre atë, qështë do? E këti? Këti na krejt, krejt me në gjyre, me fellnet. A më, me mëngu mu. Po? Kjo është ma mirë, sa ma i shpejt, e te në Sudan ta është me pas pak ma shumë adrenalin e ki ma shpejt. A o që ma i shpejt sa i katërte? Kjo është fix R, a kjo është veç i modifikum, nuk është ma i shpejt i katërte. Lak, që të gëllë katë është në pevjele. Ma, ma, lak, ma, ma, lak, ma. Si du shi qesëm dhe ti provojnë të barë një bashkë. A ti provojnë për vishjerë? Po, mëra. Me njoni që ato, onë shto. Vërë që ato dhe bëshku me musë, më do kështë pas ka na, kjo i lera i kënë. Ja pas ka pak vitsa për një ren. Po, mëre, po, që s'ka. A bërë dhe dhe? E ke mush. Po po dini në autostradë. Ku, me kanë kom hip marone? Nuk ka dalë bërë në qëta. E që të sferi me ujë janë rusë edhe jam i shto që ka posë shumë parinë. Hajde. Nesë, nesë, për masë. Hajde, një, dë, tre. Hajde të zë cili marëshme. Ja i bardi ma shpejtë allo. Të tash. Që du shkëllat e mekaniki, provën cilat në gjyra e ndronë, që të kom venar. Okej, okay. Ajto kokaj. Pse kam ditë cilat sindron? Se ndër i lien të ndyra pak më ndryshe. A më ish. Ma më shpejt. Ai më shpejt. Po po, çoj më aut. Na lë sot lag. Unë vetë, unë vetë. Po ju lutem pana zonë sherifa të turon. Hajde, 1, 2, 3. Ja, ja, shumë shpejt. Për ma për ty është çaj. Ja, valla shumë shpejt o kaj. Më konë që e merve qajtë, më mas i marra kje, ja, që ka ma shumë përqinë. Ja, velak 30 për të shë. Ja, më kjo bloku ulek. Ja, ja. Ja, velak. A o prej shapet live stream, ja? Pa dhe po. Pa dhe po! Ja, velak, shumë i shpejtish. Allah, të kokaj, fort i shpejt, veç puna e në gjyre se to. Kaj, së kaj, ana. Po, te burge. Lak, te burge. Po, po, te burge, këtej me. A, më së përna le nafta, mër ju, a? Jo, ne, po ma qëtë në gjysë. Kejt, ku që kom? Kam që të më mirë? Për megja? Për marë që të bardin, po ola. Hajde, hajde. Hajde jam dejte mekaniki, veç të provën cilat. Kuj e lopën e Allah. A është mekaniku? Ja, du të me mush për me shku dejte mekaniku. Qau, nalja, hajde anë anë stash. Nga... Kajtë të temë. Hajde, anë... Anë ala që kjo? Për marë të bardin, gjem. Për blejt bardin, hajde për e nga kod, gjema. Për hajde qati. Për hajrë, për hajrë qati, për hajrë, për hajrë. Po, bro, më parë që s'keshtë, të me ka një disha. Okej. Hajrë ka, së da! Ma, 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 është pak, ma bre. Më nalë, më nalë, gati. Rebe se të qonë, ole. Oj. Shumë janë shpejt ata. Ja, teqa... Asën që marra ki teqa? Ja, 7, 4... 7, 4... Që si tjerë, ja... Wow! Kuku në una jeme! Ku është mekaniku? Ta është në për harë qatë, sikur në real life. Harë qatë, qatë. Qëta po të një e kemë bre? Au. Më se gëtë, më se gëtë, parë këtë ikonë. Po po, me ka një po. Se kështë? Lukëtja ka një shëndim shumë. Vou puxar meu dedo, acho que eu pegar nesse mundo. Olha, nem você. Vou chegar. Oi, onde que é? Valor, isso é de chabona. Chegamos, pode vir para aí para. Aí ele vem e te brita. Pô, na pressão social nós estamos máquinas. Eu tenho chique de carro, presente de salão, até vez. Mas para ver se dando juro para mim, me aprovou. Desconforto. Boa mecânica, para talvez. Estou de verdade, não me diga, se estou para pressa.
Pasha ti rafam jam po. Po përshëton makinë sa mëshina, hajde më pas. Hajde për mirë. Hallo. Jena te mekaniki për momentin e Richard. Fjallë në të krejtë si kur të mija t'i ku. Mekanikit, s'pa ma qelë. Ja, me mujtë nërët mekanikit që të syush nuk ishtë doshtesh. Qështë du i të longë? Vecëm të rëganjë. Allahu Akbar. Sa pori i kom 8 milion i kom, ha? Hajde pra, po shkojnë veç e provojnë atë që provojnë. Hajde. Hajde Saura. Njeko, njeko. Se është për me bërë. Njeko. Sani. Hajde, turit njera. Hajde, lau. Jo, të është ka bërë mërëm i mërëna kjerë. E në mërëna atër. Qati të blejë se 4 milion. Ska lag, edhe shtu ka laga. Jo, prit me ka një kënë. Hajde, apë hen. Pra. Da, vëne se më natër një ajdi të. Shumë po këtë jetë zëra. Klausi. Të arta të salonin. Shumë i shpejt kjo. Apje, apë qëtë në kështë problemi që ajo? Në qytet? Po. Ja, alo, aja, aja, aja. I mirë kë ka lakë? I mirë shumë, shumë i mirë. Shumë i mirë. Me që po met një gjallë ava i njëmë? Pa i ty be, me që ato shkrepë za njerës jem t'u shqitë se njerës... Ka pak mjallë. Sa ku në shkrepë, sa këtë, po? Ka pak mjallë. O, mjallë të ne kom pas dhe vonë, e kom prëdhu një mjallë. A, a je marakli kështu, seks, marakli, a je? Ma marakli s'ka otëm qëtë. Seriozisht? Ja, ta. E kom një kill mjallë të kom 50.000 euro. Që e interesu me të shqitë shes. Është mjallë. Ajo të arritë plus 20 centena. Rëzallë pre... Po pse e kanë dërhy në burë? O ka bënej gare, burë, o ka bënej gare. Amo, për i me e kom të mjallë të mirë. Që e interesu me të abitë më avunë. Ajo të këshyrem pra, të këshyrem qa puna sajnë. E shkën e shkën e gofën shpejt atje, edhe... Po njerës 4 është i gachëm, me shi direkt. Oke, okay, ja, që ato e mbo marak njerë të këqyrim. Shka ma kishe falë që ketë gjithë klas. Apo më dhe mba arke për tu pak, ha? Që shte më në shme ba... Okej... Okay. Për pësë bardës tjetër s'ka, ha? Jo, edhe që saj. Vesh të dyja i ka? Au, qati. Jo, për farte. Leja pak qatë si të përhem, të pak marëm të shkoj e si joti. Vesh të mekanikë më shkoj në i mundësi ma shumë me prej, i shka. I s'ka shansa, s'besej. Ja. Këtë asë mund të marrë menja se kjo kjarë të kështë dhe i shpejt kjo... Kjo është special. Që, qëllak, është dhe arre qështo. Vërëm të menej qështo, ma si është dishka ma i shpejt, kam prej këtira kam. Kjo është, E sa do me mashit ato tjetrin? Gjoshin. Hajde shë, hajde. Ata për të gazitajtën që ta këmë plenë një piktit. Mos ma lesht të najtë Allahili, eroni jam. A më dalojnë piktin në një. Pedi, aj, këj motorin e kohera, i këtë TDI 2.0, 145. Qësh me dalë, bebit që tu? Këj pa pak ma shumë. Pesho, pesho, sa do me alon ato, qëta? Ato më falë. Po n'gam, për ashtë të na pojna një zbritje, më n'gumma mi mërë kanë, si dusht. Ja, nuk përmarë këto, e di për jasë përmarë këto ishë, heqë. Po këshuji përmarë që ato tjetën ishë, bëma një qëmim. Qa është të fillë direkt, s'po flasim ma shumë, as për këshuji ma s'ku gjë ishë. Sa po thullo, që i këtirë? Ja, bro, të edhe, sa dusht. Po një pik tjetë e pas këni bre... N'gamje, apo m'gani mu. A e ta një gojmë njerë?
Po ku është në jo a? Kene para vla sa të dojsh. Po shë gen po ku ka do të me shtru. Pa e me par... Par një gov gjash. A fola i gov gjash vla. E kreve, e kreve më s'fojnë më shaban. Shë ndjene të që fol. Gam shë gen. Ora. Kallë gjithë rejt. Se kure kom bleu në 3 pik... Po më në 1 pik 8. Qëmi me qëmë kom pak ma të vëllë ta. Po këtan. Si ka ota nështë 2008 në ashta. Lovë më të ekim do pët. Prek në matë vëllën. E shpimet ka lyqë shumë, ka hyp, si krypto kan hyp kerët, investime... E shka pëtën me shiti? Du me pas një kolë gjashë, më interesën e është i shpejta i ka dalë, shëmë vishë du me moshe të mire. Me kazu drejta në tonë, kemi fundit 2.5. Hajde 2.3 për herë në kuftë. 2.5 tash në shëkja. Po, 2.5 burë... 2.3 që atë... Qëre, e gjeni një kafe. Asë në tonë dhe në asë në temën 2.4 që mirë. Ajde shka asë t'juve në asë tema 2 milion, fix. Hajde, ama kontratën. 2.4, ku është kontratën e si? Ma për shabande. Së pas në kontratë, Allah. A ka t'i kështë kontratë më një vetë? Më një kom, më një kom. A t'i kam. A t'i kam. Teki, hajde. A mund është me mja ndru në gjyën që tu atina, nëse jepet mundësia? Po. Oke. Dëna me shku me marë, deri të... Oke. Vesh kontratë nëse ki edhe... Vesh këtë e markerën, se në pas kam e t'i kam. Oke. Njëtë barë në gjithu me mordje. Ja se më bëhet bajat që ati vish me një njërë në stop, ju bëhet bajat edhe juve, apo këpëtën? Që aty është problemi? Se për të shpejtë unë nuk e bleja të kemë. Tibu, apër me folë të... Po, folë me Tibu, Tibu o ka tjerë këtë gjalli. Po? A bën dikun në vish në dë? Tibu. Hajde, hajde. Ja, ja, se mërë të barë dhe një. Se më bëhet bajat që ati. Ej, se mërë për më Aaaa, s'po dashka me porët fort me tja kajt, nënë, po dashka me lëshu një porët të mëllë. Jo, jo, se marrë të bordin. Për shpejt kem kjerë tjera tjem. Ej! Po ti, ti me fleksit mirë. A e du mdi? Falë, falë. Më kalion gruja, birë. Në ma? Po, birë, ajo që ke pronë, birë. Qa, bo? Qa, qa, shkom kojt, birë pronë, zdi, bo. I që pa ko është më të për gruë. La, vash në regullë. A kjo fejl në t'i paska ma t'i on falë. Ty të hajke bir. E, që më bërë? Padrë, a kem padrë. Ama, në t'gëzëm që t'ka thonë bir. Ua, ku këshu, ua. Ua, sa, së më ka falë. Kjo i paska kejta më nësi. Ty t'i që t'ke siska t'bir. E, a kjo në vej nëj një milion bërë e bërë. Që më bërë. Jau klej. Janar, jau klej. Kitem jëmë të dorë, më që jëmë interesu. Qërë bas. Jeni milionerë. Pa ki një gjyrë e matë e tëndë. Të mshelë pak. A pare për lipa? Pare tho? Matë tëndë të mshelë. Më s'po të dhe mbarë ki pak me lipare. A jo kujtuat Zhaku? Mëne i kena mundësin të kërë. Shumë lopë këtë shumë. Matë ku kam veç të në gjyra, që mi shërë. Matë veç të e na? Veç të, qëre? Kushtë bojnë dishëm, re? Qërë ljak, më s'kesh me ta lek? Ta që këtë i në fillim. Okej, veç pak? Ta shopë, që s'ka ma shumë një dhe pas më të gëtë. Më së gëtë, më së gëtë. Me ta lek, veç më në shtemt, që shpedente. A po din se s'pja dija, su në gjyren, bre, pash sakt. Hajtë bëne me ta lek, që ashtu në se spritan? Që ashtu të hinë dark. Ka fillim e ki lop. Po bro, të shuj dhe sa ta gjejta. Edhe që spriton fellet e zeza dhe... E, për fillim dhe zgëdojnë anë me prej, kolloj. Ok, në regull është, në regull, ishtë më stani. Për hajë. Nësori anë gjyra për ndroj, kanë tani ti më në shëllë... A, po, ishtë më stani. A të të mekanikin, a sa ta e kanë në të parë, më të minë në gjyra. Që t'ja një qëfore du shvis leja që aty se, e qëto leja? Këtë një, qëto leja blun, që edhe bluja e bukur vëllaj? Leja baby blu, a që është, qëto leja? Leja mi është. E ki kontratën i ndërru? Baby blu. Lava, ka t'i shkanë një pek?
O, leni bre buze, qka është me ta vjen me ta, mëse mës ngocni. Razina e ke e këtë rejnë. Vla akumulatorin janë drova tjetër në qita. Mirë pa, ngam, që me vlavin, a i ki pare ndora me... E, automatik ka me brzina? Ja, me banki kom, s'kam. U bire, bire, ta e fe. Automatik ka me brzina? Këshyre! Apo lërgën në vishpa, guys. Po, po, po. Jo, ti, jo, ti. A me brente? Po, më pëbri e burë, po s'pë dina se që ka po ta që. I pas ka në është ti pantollat me i, pas ka më po break mutë. O, ti bës. Po, vesh ma i, po. A dim prom që ke njona s'tu, po ke pak ma... O ti bu, a ke 2 miliare 400 mija, so? Po, po. S'ke ta mon njeri, normal, ke... Gjus asi, klyp kevi. Gjus asi, qka është ajo gjus asi? Mu ma raske, mu mi qish ke e thitkat. Kula si t'ke thitkat, mu ma merke ngoj, këtime duke... Fal, a ki kultur vete, mare? A është mi problem. Wow, me pas kryt të them të lëkon, a përshme sa njeri kërë. Wow, aj, kështu, kështu, ja, on për tut nga menet, të dështu, përshme një gjithë kësh? Kene be kultur, jo. Ja, rani jem, faliminjes shumë, faliminjes, ishte knacit, boja biznis me juve. Faliminjes që më ngullt pak. Shpresojmë që kemi u papet. Ja. Ja, bra i gore. Shpresojmë që shkimi apet. Kismet zotë, kismet zotë. Hajde, kaloni bukur, qau. Ej, kaloni bukur, a? Naft! Sko naft, me... Ja, edhe pa naft, a, sko lidhje, respekt. Pajni që mit naftit, dale. A mune... Ta kan gullak, o shakajt. E dilak, mustanilak. Ka du t'me dalja kse. A jes për kjo pa naft? Për mas, okej. Rrje pak. Pa naft është ta? Qo e der në rash, lak? Ku kjer jem? Ka shkulla, këta kam vjet. Sa? Më ndon që ta lojna. Ka po t'blejn ka posa? Qo e nga rajljak? E ku kamere? Në zërre. Gjeng vëse gjeng janë të lirë për lufta dhe vrasje. Dhe me thonë... Ku me mush mëre? Nga raj bë olak qoje. Po qëfar... Po thua? Po olak, qoje nga raj. Hello lady, what's this loss? Hello gengi, my top. Ku je mëre ti? Si gengi falc. Geng falc, vishë blim e gold joshin. A ne... Qatë bardina? Ja, blun. E, blun se kam pohë, nere. Më bo, mës mu mush, pat vras, kom e lon. Palak, se di ishte. Qysh mërë se di? E më zërë tjetëre. A është njëta? Ka funksionu, ulla. Ta këshimi që apo mushe qështë? Jo, përmushe. Po, zotena. A qështu, a po qatë e la me ju, këta qështu i demena i pun. O, hajde brështu jo, mbre, o, zhapin. Mish, ku ka pum që të di? Qit mani... Vesh një sekund. Okej. Ku ka pum mërë këtu, dikun sa më afer? Qebe ta shta qoj më safer ti, ja, ljak, s'pas ka. Qito ljak më safer ti, ashtë? Qito? Du ljak më safer ti. U kam shkon mëri kverc? Let, pat vras kom e lëm. Ama lele këti graj ta që i rikëfers, hec ma shumë. A mi rikëfers ta me të shumë. Po t'kallëzaj... Pe që i rikëfers, bruda? Jepi pa gazte para ata në rikëfers. Bruno s'po folë se tani po keshni. O ti led! O! Si s'po mui me të shumë e tezë se krejt në gengë jenë që du... Po, e kom qit piken, e kom qit bru, dhe që i mamas. Mije këtë ujnë e kalli. Or, bru, t'ky për jetë se... Bru, di oni maj fort, aaa. Sa e be ollak të knej, vrytat të ton. Ollak, ka qon për mas tëne. E nol, akrejt brud, mës përbën nol.
Hadi okey. Olak. Ha. Bravo bossim kalzove. Mami më sjell gazhesh. O lukthe. Ja për më nevën është të shoh kalzojna. Falem një ajmë. Vallai. Veç për shotën jam hisur live stream. Bravo, ti që më kalzove me nalë krejt. Uff, një shenur e shuva. Koko, Allah dhe koko. Koko, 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 koko. Lovo kalle kemë. Inshallah sa eksplodoj, mara Allah i madhë. Bos, felime. Vesh, më ishme në e gjithë edhe të pare se s'kem për me mush. Vesh një 500. Qa me një ki për ferën, a? Qa një umri ki? Një 7-9. Unë e pjab menimin për ferën. Shumë falim dhejt, Aji. Fera vla është... Kështu, i mirë është në të stëllu në vetë, a vetë jam është... Ko e di, vështë? Koko... Prud... Ty i bebe gjallë, bëjnë. E diti kjo. AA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 
Po shkoni na, lejt i rogu në pot. Ja, ik, ik mos pëdekni, o ikni. Edheza. O jo, jo, të zak, të zak. O lak, mere një kovë ndorë o vla dhe qëti benzin se më tranove, kejnë tranove. O lak. Rokim besh drejtoj. Uh, rokim ka dur se hëngrem. Ja, luk t'im prishi. Qërë të ashtë? Ajde që dhe pak hima. Okay. Bukur. Qërë të ashtë? Tu ka bo si sneakers që ki kërë. Ku, ku out of stock të koka nuk pas ka naf? Pasha Allah. Oh, çfarë seni, e nuk pas kanav pasha Allah ne. Pashko ne okay, ne ta mushim një kontë. Çe s'u paska, s'u paska e. S'u paska brut. Po çti ta mas, pro mam. Okej. Okay. Unë s'di çu shpoka nerva ky djali mu merr me mu. Vallahi. Inshallah. Nuk po di çu shpoka nerva mu merr me mu ky. Po se jesh vetëm. Jo, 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 për para, bro. Bra. Valla, bro, të në kini mu, ha? U prishë dhe kjerri, tash të jo. U prishë kjerri. O, u prishë kjerri. U prishë kjerri. Bro. Kënë regullave s'kjerë në oga brisht. Allah, po t'na. Out of stock, bro. Ha, pa s'ka jo. Sto. Pa drejta një që rike. Në kënë qdo të të vërëndi me të njoshe s'pruva. Ha, qa po qëtë? Hej, o... O, shkova me port pak pas mujta në në një kojësha. Përët një veç pak. Ngëni, qërë kjo e kjena një far... Veç pak. Qërë kjo e kjena një far shtikle, 90... Jo, ka mëjmë lu... 4 të dishka, për shifni? Qësh? 90? 4 të dishka, një far shtikle. 90, 4 të dishka... është në region. Te... Pa, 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 pa. Okej. Është një garoz, edhe më duke që aty me shtimin dhe kerët, adem, është një farë kfinte. Hajde. Që masë të po përnujnë për provojnë atë... Ta provojnë? Hajde u kry. Hajde. Halal t'ko për nërë, odla që i hi, a? O, odla që shpo ki nërë, va mu merë me neve. Halal, valla, billa. Ta shpo përnë asë më nërë, asë më dhe zë kire, që e me keqe. Olak.
Lër o vlok e erën, lër. Lak veto ka dhezët, s'pe preki. Që shti prishet këti kërëve? Po bre. Ju keni fituar 20 euro. Kur ki lak tashe? Kuj marrë të unë këto 20 euro? Kismet, javën tjetë laki. Prima? Po po javën tjetë të shesin si në kontakta direkt. Shkove me një po, në padro. Ta mu shpo benzile e këtu. Kon? Nxere finin po. Qysh me lanin po ndë? Bos! Bosi! Bos! O bos! O ka thot me shku me nxerë pi impondit, po thot ta nxerë full, a vërteta? Nuk e di, po ta shti i ki qejtë atë po se di cilit Cilit ish i vlejnë ta shakina kena një impond, se ti alo se kishti nga rozë, dosë nëjë sanë. Ko, ko, mirë. Hajde po shkina për provojnë atë. Hajde për që jam disë aty, që. Amare, e shtini nga rozë, e shtini marë nga rozë. E shtini o lak që atë gjithë kalzova one. Po, hajde, hajde të provojnë. Rënë që të jetë, Po, ja, po, i burru, bo, kjo kjerë, Allah, i pëmdo këtë. Mësa, mësa, mëri burri në emon kjo kjerë. Në vërë pikën e ke bletë. Allah, i... Pa, pa, e qka e kje ato? Allah. Pa, ta kjitë na pusë, ko me lënë. Ja, me shti pak në thesë. Ja, burë në... Ku shku në dhe që pak atë qëtame, të për në lë rrugë tani që ata bëhët nusë. Te qëto tash me kërru? Po, pe dija, mo. Qka zbën? Zba me kitë napua? Pe brud. Mire pas ka udien, bos. Mire pas ka udien. Sa shet? Qka zban me kitë napu t'i buna? Pse zban me kitë napu t'i bun? Qnash? Si ka me vejde se ta kisha blej, baba. Hajde prova. Qaj këtë ullë kjerë, haj zote në rritë. Ape s'ko naftë, s'ko naftë! S'ko naftë, s'ko naftë o brudë. Oke, ajtë ishte i nga, s'ko vajtë. Ku është pumpa s'po di? E ku më pumpa? Ka marë nërva, marë vla. Ku t'a shënë, qatë, që mu më ka mësë. Ka marë nërva. Ani, pedi, vishë. Ma shumë. Uj, del jashtë dhe i maknina. Shën lër, o lër. Lër, bro, është për lër. Ja, më shkaj live streami me këtë gold 6 muti të usil. Sa me qef febrejte, sa me... O dhe... Ej, o qatim! Shka po thuni me me bo ati, shkruj gruje sa më se shuja. Shkruj, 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 shkruj lak! Ama ti shkruj one. A lak ta ndita nga su më ka shkruj, s'te une mi shkruj taj. Shkruj bre lak, shkruj, se nashta... Se nashta o kon zonë të fuel mi nëj kon tjetër. Shkruj lak njerë se si djetë. Ja ha, loa që këmë garanë. Qa ashtu loa. Garanë të dini kanë tjetër o kon të fuel. Ka menu e lejo për në bërë. Ama faj jem u kon lak, balaj. A në lak. Pojnë në rëvës ti ka fëmë. Hajde të shë qatën, ati shkruj, ama s'ti shkruj, si tojnë mi shkruj ti shkruj, be, ka janë nani. Ama s'ti shkruj. O, qësho kam bjenë kjo, kam të rënën krejta, bo. Ama t'i shkruj. Pi shkruun, të grës të e me mi shkruj, da? Po qa, ka pa nejës, po këptej. Da, që po. Hajde se gojnë ta të shaj, bo dalla. Da, që po. Diore, buzhala. Po, po thot, shkruj, jo, t'pi po të shkruj, valla. E ku ke qaj e mëre? A, të shtik, vaj. Oj, lobe. A të vraj, brona. Arrej mu me bo. Ngru. Nej, arrej mu me bo. Qati, logarit në krejt këtë punë e kemi bo, edhe në fund, e lo kjerë nga rështë. Shkruj, shkruj, brona, arrej mu me gru, shtatane. Fërtë, në të rajnë. Oj, shala bot mirë, oj, jo, një shala bot mirë, se. Kaja në onën. A ti shkruj o brëndë? Djore... Se në bella. Parkoj e gjatë. Hajde të këshirim. Para më në oje. Smirna me to.
Ermal valla s'ki fajve brut. Mirë bre brut, bre mirë është bre brut, faleminderit bre brut, bre faleminderit, faleminderit shumë. Respekt. Ermal valla i bro, ty po t'ngoj. Aha. Faleminderit që ma dhatë këtë motivim. U kry. Faleminderit që ma dhatë këtë motivim. Hajde hyp, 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 mos fal palidhje, ec hyp. Hyp mos fal palidhje, hyp. Hajde hyp. Ej, shihemi kismet. Ej bro. Qollak tash Red Bullin me kapën. Veç pak, qysh mja ullë, qysh mja nalë këtë dritin e kaltër për fundi s'bën, a? Ja, s'bën, një kështë do mja hejtë. A, okej. Okay. Hajde, a të shkojmë të kapim Red Bullin, a mos të shkojmë tash ti? Ja, ja lak. Ty, a, ty po du, ty. Qa ti, a t'ja blejmë edhe që t'kerë, a t'ja blejmë edhe që t'kerë? Qysh bëtu bës? Ja, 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 se ma i shpejt ju ti. Hajde, një, dy, tri. Që e vena të da bo, o lak? Lak, shko me të diku shbojmë naj, naj dredhi, naj sara? Që, që, lak, që. Jo, api shkruj, valo, ishte direkt, bro. Edhe me tja kapi me dhe Red Bullit një 2 milion euro dhe bom për sante. Bom valar ka, lak. Harxhimet e golfit ja ki nxerrni. Po dhe qëto para që e blime që t'golf e nxerrim, hajde ec. A ma keni alti? Jo, s'ka ma kiti? Po. Bravo të se. Ashtë këto? Qa do është me thonë bonët i me ketë? Bonët plus Bruno, bara zë Bruno. Banat e ka shkit Bruno edhe e ka shkit një zemën. Bruno? Bruno e ka shkit me o, Bruno. Këto koka, nuk të koka këtu Red Bull i hish? Legend koka të shaj. O ma e pa, s'ka po sa datë unë se datë ja burë. Nuk. Ku e ki femnë, nuk e kom këtu brut. A ti dija Red Bull i shtu, se s'ki ku i nam jangull tjetër këtu. Nëse sësht kjo shko jangulli donzit, nëse sësht donzi, atëhere jangullin vetit. Sa është donzit? Sa ka kjo këtu hesh? Ku në mre? Në shku mja ngull? Sto ka s'një mre në qytet. Se që kujtë përdo mja ngull për që? Ty veç mja ngull? Qati. Veç dura një qati edhe pak se shumë mrekullia ka me pas, ka dzaj lak. Po mre, vallahi, bilahi. Vallahi, qati. Unë i tha, unë, a qati, a ja ku më shkru në Discord? Ja ku më shkru në Discord që sonte nuk ka me pas kur gjo për shkak se nuk kom fol me ato, unë i kom shkru, apo din? Po jim keni thonë hin. Ama jo, po tham edhe që ka me pas mrekullia lak se bët rëmejt që ka mu këthy po, me... Po, po, ajo, po, shenës nuk mëj mja ngull brud se nuk i kom rroni, nuk i kom senet, nuk i kom halo krejt, apo din? A ti s'mëj mja ngull kur qysh, bro? Që aty e kom problemin. Me shenën edhe me rebeli nuk mëj. Që shton të lak mja ngull donzit, kur... Altijen se ki me vetë. Po lak, unë s'ko me pas, nevoj me pas altij për mi angull dikuj në lak. Po, pezojmë lak, që kjoj Bruno Budala s'ka. Kujt pithu marit i Budala, o culli lak. A ta vraj, be lak, a ta vraj. Kjene marit culli. A ta vraj mu me grudështë. Kjene marit culli, dje ka lind, sa të më thot Budala mu. Djema, të një gomni, visht të të me kuptu pak sistemin. Nuk mojen e fort me hi me kësi gengave që s'kum pas, kum pun me ta, pëdin, që si një fort. Nuk moj fort me hi, apo dhe një qati. Golfi dekt, kokalak. Apo këpto një qati, nuk moj me eksine qës... Ma mërë, mësma ishni. Bona, i shkruve, gru, a i shkruve, bona. Tono sa ma. Sorry, bro. Hajde lak. Ej, mos u përzi me gruje, mara bona. A ka nej polic? Ko lak. A ka nej polic? 2 ose 3. Ja, 2 ose 3, s'pojnë pun. Po mdo këtë ma pak veta në qytet, a? Sa veta në qytet kej? Jo lak, 180, jo. Kush o Gaddafi? Veç muj me bo një kse. Muj me bo një... Qitore me vje. Na falj, na pa lazët e pëllit. Bo në gengin e në shkatroj krejt, ama. Eee, a mu me vjell në qitore në ashtë të navi... Ja, me qit gof nuk mu me ik mëre s'ko shonë, sa kur rish. Shakabe kjo pëllit së lek t'u kapi iken? Po, po, fort folim, be. Bo në gengin e në shkatroj.
Jo më s'më erë ta më mu ik. Bam gaming. Shaka shaka këtu lek shaka shaka ndalun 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 ndal. Ndalu belak ndalu s'to. A shtu mund dala? Aja to e pala kombin. O po pesha. U u u u. Kombi shumë kres belak parkoje këtu kërë. Kukshë jam e gollë shnish. Gollë shnish paska, ej, o t'jem. Vë po sa vdjodhe. Jep janë i shmim, sa asha. Mashallah i kofte, paske i kjerë të bukur, mashallah i kofte. A po nishme dalë jashtë, nishme t'poj herë? Ola, ka vëm shelë qka të po ta. Po shalaj, a je normal. Vesh po t'desë dhe herë, a je normal. S'jam normal, i zaj. Po ton ky njerë me këtë kerr, me këto llaneca, me këto unoza, me këto sene, po ti Mercedes të vyjnë o bob! Mos falas një unë. Që doj ku e ka Mercedes? Ku? A, ma mshelesh, ashtë po flasë më ishë. Ja, ja, ma mshele. Halal të koftë, halal të koftë. Sa e shetë Mercedesin? 7.5, doj. 7.5? Qati? Më falj. A mund ishë më alion pak më lirë se nuk i kom kushtet? Sa po do, doj. Wallahi mërbës nuk kom shumë pare, po jo marak në Mercedes Ford edhe në qatë Golf Nesh. Sa do me milion 2? Ma si po thu ma lirë nësë... O burë, nikom, po shrije që i pas kësë enë të vlo. A do me të kalzu me qka po enë? A, da. Aja, do me në shkel njeri. Aja, shkel, ajde rast në nguj këtë, koja në në më stani, nishë. Që kjo do të me... Unë e një që të njërë, s'ki nevoj. Kjo dhe me në shkel s'ka dërt. Kjo dhe me në shkel s'ka dërt. Qa ti e bleva stova lajsim kalli! Bos, njeroni jam. Vesh pak. Hajde, vesh me mujse sekund. Po loko ma i madhe në ven. Qërë ndërëm, me që t'golf jem t'u en, po t'kallëzë njeroni. O, lek e vrajti njeri. O, nuk i kom kushtet, o bos, nuk i kom kushtet. Ndash me ma bojnë i shmim... Më pështën. Sa po të u dojkë? Bane një qmim të adi që kujnë. Okej. LED! Ati! Pa ju kop ju vrosh sa shkrejt e shko me lo, një ka bo një budalo që ju burë, e që se ka lifto me lo kun! Samar? Pa shtë tash... Cili? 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 Më falë një pash zotën, se kesh të nëzirë kuletën, pa hiri, po bës. A ka ben gangve? Valoj mërë bës full. Full, full jem, veç 10 veta ma shumë s'po kudzoj kur gjo ish me bo. Me qit njo. I kajti, i kajti. Me qit njo është ti njo. I kajti. Qërë? Qa është të funksionën goda? Bos, a bon veç të bëj një pazar me që ndërumin qëtu. Nese bon. A i dhe rungës. A folim tani. Okej. Bosi. Golf nishin, edhe qatë mërë se des i aron jem një shmim sa dusha. Du më t'kallzu drejt sa pare i kom bong, që ka dole? Lak. Por zote më së fajnë visë një minutë bre! 5 milion i kom. Ta jepi edhe një M4, 1 milion e kom li. Shumë po është po më... Mja bo bre të shysh bre më së më lepa ta bre. O, valoj, o kolla ma sa ti Mercedes. Që kjo është jemi. Ja, që ta më së më lip. Pasha zotën që t'golf e kom edhe një që i lo senet. Që t'glok e kom aspirti e kom edhe dy bidra me veti. A bon, jaron jem, mësë më aprish 5.5 pim lidhë i shta krejt, po t'i bëj 5.5 veç për Mercedes. Lek. O, ta hong kësha shpirtin. I kaj ti se shumë i shkupi ta. Po, i njofë shumë më mdogër, la. I kumanove së njëm. Që i bone, Marije. Kurë në shkupi, që ajera? Bane mu vdjokim besë s'po mu ishte. A ki kontrata diqka? Ja, da, qështë e ma. Hajt. O, qati, qëfa Mercedes i kem blje, shuni. Ljok. Bane mu vdjokim, së po është ta. O, shki ljoki. Bane me? Une, o lak jom, sa i shkoj plat. A, lokun. Ku shkoj loki mëre? Ne bona mu. O lak. Maldive. Ku? Maldive. Po pse bre bur bre, po pse bre, o djem mani bre bur. O kej sheri si ledit, kej sheri si ledit. Jo, po, ati se na tha, o da. Ha?
unë kisha të ikën duhet të bëj gallat me ledin, apo kuptoj. Po. Kisha të bëj gallat me ta. Vje ajë ta pa e gënjë çata ta e ushtin në dorë. Ai, bu çfarë bu po voj? Pse sa sa ta bënën ban? Sa ta bënën? Sa di. Ai duhet ma ka bë. Po ti ma listen, listen. Ma bre, ma, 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 ma. Për sa ta ka bë? Për sa ta ka bë? Se di shumë ma ka bo. Ma burr, por... Nuk e takon, po ankohen aty, se si takon ati më bo është tëmë. Oke. Ej, jo, si kënë zonë, la. E kishe një mpinaj, lok, pja jep dardi të arun. E kishe një glok, po, 0%. Ani, mërën se glok, am duke t'kam i dali sen që mund rej qkerët, por sa hina, se kishe ako pa hin. O, oh, hajde bre burr, po një dyshysh. Marë dyat, lok, e ja jep... Po, bës. Lok, e ja jep këtine, dardi. Që kja di e në A, bre, lëk, bre, burr, bre, sa ta bënen, apë më ka zënë? Bre, loj, se di që da shak. Kësher, bre, burr, bre? Ma, bre, burr, se që tashti dojmë në sistemu, halo? Vrasja në grinë zonë. Vrasja në grinë zonë, nga ma bët 2 ditë maksimume. Ja, pa, pëshajrën, da. Bos, falim, ajde shtu ish pak të qafi. A blejtë me erëzëna? Shumë, shumë falim dhejt, Hoxhi, shumë falim dhejt. Falim dhejt, respekt të bës. Au, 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 u blej Mercedesi, u blej Mercedesi, u bo ban Loki, veç qëte një alopcin tash. 14 ditë ma paska fërë. Aja, paska shqinonim, kjo, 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 kjo. Ja, ta hejë. Me se janë kohë në anë aty. Heke brebur, heke, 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 heke. Pa ja be se së u gute, nuk u dasht, alja. A dvani, a po? Kur t'kish nevoj, nej sen. Jera, në respekt. A po një mbruda? Shumë falim dhe. Kur t'kish nevoj, nej sen, dishka, veç në afirë. Bës. Ej, respekte, kalosh mirë. Bës, një gomë. Në kodë matë vështira. Më kanë thonë këta 10 veta, tashti, edhe 2 veta më kanë vetë mu u këthujo burë. Allah hila akum lujtë nej sen me ty nejë, kanë tera dishka, së s'pëdi burë pizonit. Jo. Jo, a? Ti pa ta shqit një atë dy kara kërkita. A, pa mdo këtë tje dje, ma se konë mi kishi dy kara kërkita? Ja, mi pa të shqita ish për dosë të ko. Pa s'mi kishit, mu s'mi kishit. Kom pa dash një vlebi tje. Eta, su bo. Alloj, bo që tash përmentin e kem full, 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 pasha allojnë. Me konë që liruat në vene, nëj sen, ja këshim bo dishtë. O, e di, valoj, e di. Po problemi është se jem full, që aty është problemi. Që aty është problemi. E kur të ajo mundësia me qitë një avla? Valoj se di, për një avë, maksimumi një avë kanë mu këthy kretë, pjestarë që s'këthejnë kretë, atër du të me mërë dikon. Marë mu të parë. Po loj po. Që bëtë, që shkë jemni? Vesh pak. E paska, edhe zonin e paska o burë, këto ko ka të aman. Ama numërin e diçka. Se kam telefon me vete po. Hajtë se më gjohën këllaj pra ti. Hajtë. Hajtë bës, shihemi kësme. Hajtë bës. Po, qati. O, mërë ma gjashin, mërë ma gjashin, brud. Jo, me zdi. Mërë ma mërë gjashin të aprovej, ti qështë do... O, zdi me vozit. E, mërë ma... Mërë ma gjashin, o, pandash! Zdi me vozit, o, lakun. E, brava. Ani, ani, që, që, hajtë, hajtë. Qel ma atë. Qfar, qfar zhapini, ej. E, qel ma shti. Djem. Që kjo Mercedes është njoni për Mercedesov që në kohë... Kjeli mamane! A, duhet mja kjenda pu dikon, nuk mëj. Duhet mja kjenda pu dikon, gjithë shysh. Duhet mja kap dikuj dhe pare, nuk mëj, nuk mëj, nuk mëj mo. Ja, lak, ta shkiran... Ja, jem fi i kresësh. Kërëm një 2 milion, belek. O, në bre i kam një 5 milion, ba. Ja, belek, bre, ja, valoj, keq që ta kam buban, po t'kallzaj drejt, pasha allojn. Po, o, lak, ta Mercedesi. Valoj e dita se kjo nuk dërën, kjo farë magari burë. Po pse mëre burë? Po shka mi bërë, ma bre burë, po e dio burë, po e dio burë, po mi thonë zhduk më mërë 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 mërë. Se i igla dhe është, hine foli pak, su i ne laf, i pat zonë, tu i veç më zonë shumë. Ja, ja, se shumë, që ta është i thëmërët bullit e nëjkuj burë, bile me ta bo për 2 dita, se 14 dit burë shumë valoj. 2 dit më dha është regull, hajtë se janë kunet e tjetër kushën. Jo, bur. Na, ashtu kështu këna pas me zonë, fenga, shepën e vetë. Hajde lak deri për... Jam kalli. Jam kalli qati, m'kalli, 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 m'kalli. Pasha Allah, m'kalli, m'kalli, ej.
Masha Allah, e në mal. Po të dhifsha golfin. Po të dhifsha golfin. Qëfar kjerri këm bo, ej! Falva golfin, dhe. Ja, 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 ja. Ma omrë më s'ma rock mërë se... Qëfar tavla ka lak që ki Benz? Niki. Emni Niki. Dhe më do këtë ka ka lak. Ma se ka blemër e që t'kjerë me pare që ati? Po dhe garan. Edhe ti rrishën bëj e lak, si ti pikë është njerit ma. Paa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 
O lakë, që tim ve duhet mi amara. Ja. Kujna? Që tim ve që ja ki dhonë atare. Po ku jenë ata? E ku ata qyshe kanë pasenin ata? A gjerë, mua gjerë, e ki këshur telefonin se e ti. A, do mu mi gjetë na për... Na leve shpak, qyshe ka pas? Mua gjerë, në dishka atje. Edhe hajde dert amu ushi me nap. Kusha me që kime BMW, o ti? O, jo, një ledi. Une be une. Mekanik, ja, pasko mekanikin këtu, a? Me ledi, jo lak. Ja, e se ka pos, mu a gjerë që pëtuti. Po, valoj, Ingi. Po, po, qashtu, Ingi. Qashtu e ka pos? So, këtu heqaj. Jo, jo, lak, Ingi t'ja kena mara, në dhe tjetër jo po në ta. Ati në Ingi t'ja pëtë që Gogoli, mija e ka joni. Gogoli, bravo, bravo, Igre, bravo. Igre, lashar, Iga, nej. Kali. Edhe Gogoli. Mora mos më mësho, o ti se po... Qërë ka pas mërë se së ti jo borë? Pasha, laj vetë së më pasha, i se në laj vina. Se ajdi vesh atë kisha botë të qa. Shoj, shoj. Unë e vla nuk im ka shoj, nuk im ka shoj shtu Gogolin e qësh. Gogje, që ka pas? Gogol. Yeah, yeah. Derecki. Një s'ka këtë. Derecki po thoj. Një s'ka. Me shku të veni ty një nështë ajen aty, a? Zbesej. A thu? Djema, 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 like, djema, mësaroni me bo like qati, mësaroni me bo like qati, se më një mëni shumë. Djema, fajmë dhe shumë për kërkrajnë, djema. Erdi Gogoli, aaaaaa, kurva si boj. Po s'ka po me mra mo që ashtu se që shkam bone burja ka do me mështi. Ku je lak? Ku je në tash? Kive tjera ove këti kjerë të lak. A e shet lambëm? Kene një lak. Jo ma qëfar lambo, ja një lambo, vish një lambo më pëlqen ma shumë ti mbot. Edhe atë lambo e di cili është. Valla lak së mbleti me bo asli pun të flisht ase ta kisha vles ja të herë, njejt. Koku m'fall lak, m'fall par zotin, m'fall se... Ja, ti bëlla nuk je normal, definitivisht lak, ti nuk je normal lak, seriozisht e kom, ti nuk je në të rezi bac. Ma mërë se krejt po ati lash që tu mërë mësja kaj në onën. Valla pa je, qa se unë jam. Olak. Pa pa. Qo se unë jam, a i kipa. Djema adha ashtu pare ti kemi bot ashtu për gen kismet. Galardën për qenë, mas shumë ti kiri i shinës. A i shinës aj? Pa tirë në telefon s'ko me leon, prit. Ku ma usi? Pa është ja. E dhe bravo s'ko ka lak, a? Po. Aaaa, ledi lak, pasha zotin ledi. Zhme vish pak tashu. Ti tash, tash ti. Jo, oni jo, pasha zotin, jo. Vallahin! Më po me mrok edhe njerë me qëllim mësju vrof, shallahin vrof. Pasha zotin, jo. Qëki BMW-ja po të rovë. A, qa u gëzova që dish qëki me BMW. A, ta praj qëket BMW-ja, lak. Dish mëraj, dish. O, dish, e mësë mërë me ta. Po lebur që fqyturu një e mësja kaj në onën e vla! Ura me të shpirtit pas, vla. Eagle be është. Eagle, për qëfar eagle-i? Po e man në bif me këta.
Që është morën bif, mërë, për qëfar bifi, për që e ka fol bif? Aj, kuku, një unë, ja. Lëkë, më dhyn. Malam bif janë amata. Qizë bëm bif? As kjo e sa është ta vla. Ma qunë lëkën pashtë. Olen. Lëk, midra, qushët ja do mjallë. Kam ja dhënë do pa e midra në duke. Vesë që më ka të këshu i seri dhe ku e ki jaron jem. Ku jemi i pjem bre. Ku jemi në ti që është duke taja pa do mjallë mos marrasë e ish. Sko modi mi e nga ka upë nga ka upë. Pa shalojnë a je normal. Së pëtë gjenë marrë mërë burë. Marrë me po në herë. A tu ka ullë pja tëra josh. Që 3-8 deta 3 muja 3 vjetë dhisin a kokë sajde. Po pse mërë burë? Po mjolta. Ves pak lërgona se aloj që pas kam jetë. A tu ka ullë aloj pja tëra? A u di është kjo? Po shkoj shkoj se. Pse fuj haroni jem se. Po bo më urë më lojtë qitë buna. Besëm ves pje po ka të rrën. Pas ke bo kërtë mjeri, pas ke bo dësene, dëfore dhe. Qysht kam ty? Une nuk jam fërtë mirë, po t'kallë zi drejtë. Pse? Jo me dishtë të 10 kjerre. Mo bre një përshë. Qa me bo burë? Prej që asë e dite që mi kjebë që ato pare? O me ty qke, o me ty qke. Po me mu. Jo, më ka qef me bo foto për Instagram, më se ngutës. Për dhe me thonë për Splifa. Ja, vishë për kësi forës, ja, shfarë. Je, qa bunë tja, qa video. Sen, vesh të nejt, vesh të 10 kjerre, këshyri, lak moj, këta tjertë, se cili me kjerre të mira, matë mira. Shu i lakë, ha? I shkun sajnë atë për pashtë. Ani lakë. Ska gjo, ha? Thuj se s'jamet, thuj s'jamet. Pedi. Qa nejna, se? Valoj. Qa po mirë është ja, qa po bana, qa po binan. Ti i dësti tanë përrore farteli tre faza me sen rupa. E kam një bashkë. O, jem katë një burë, pas jem ka më i mi pa këta se mëtën. Më si këshirë ma një sen. Pas kanë probleme pak. Ka problem si do mës njoni, ka problemet. Maja o mësu. Ves durët në kipeko ka imon. Po. O, ju ka bo ves që shtë që burë shkova të një pash direkt mësyti kire. Direkt mësyti njeri. Ku, ku lak shaj ku bërë? Asë njoni. Qa polici posh, Allahin. Hen atje, kolegë, hen. Edhe të kaj rëzikshem. Edhe të kaj dojnë trenirë ka. O vlo, keme të full për mjohën të erë njëri në kopi, o vlo. Mani për vlozën. O, lak, shtuama unë, ama kom dek, shtuama unë. Êshtë zbet këmë arrestu. Besom që duke shë. Ja, pashaloj, prej gjomit nga ka lidh njeri. Veç ka arë durnal policia Kosovës, a shpejti. Petrin s'pa thak, ish me bu me zonë, qa tho, po t'ka zoj drejt. Po i sërët kër ke lipësh. Me kësitoj qaj që i ke. Ha, t'exita jo. Edhe mu m'kan exitu bulgarkat, për qështu s'kum bo valoj. A po veç pak pas me livrit, bës, veç një sekund. Jo ish deshta me t'i postu patika si pas ke baba. A, dol ke gabana jon. Dol ke gabana. Po, itala. Ba. Po lec mat rept, mat fort, ma facer. Allah hile, e ki morë për minë zonë femna të përshka shto? Dhe koncentrojsh është, dhe koncentrojsh është, dhe koncentrojsh është, dhe koncentrojsh. Dhe koncentrojsh është, dhe koncentrojsh. Jo mi dek se kisha artë kisha pështuar. Qa është, dhe? Hojna, femna. Bravo, dhe. Shui. Veç pak, vese m'ka u bëna bori, m'kam të qështë. E pas kanë ngrit, dhe. Prezbisht t'i edhe njerë në kërra dalja. E star, bënjë. Hajt, bravo. Qa është? Ore. Po, Sheref, qështë kemë ty, Sheref, audullë. Po shëndetje, po... Mësë jem parku keq pak? Po, vallohi. Qe? Lala, ile, po...
U kum ta pak, se qaj mund të mikje. Ja vela, ketë se jene lakë i bërë. Ani, lakë, ani. Që këtë me thonë, i kini pashku, i kini pashku. Ja, ja, na ecem, na ecem, që? Na mërë me thonë, kem të e qënon me i piktojt. E kini kofën e qytetit atë jep, mëni më. Ja, ja, që direk në kofën e qytetit jep të shkuna. Po që farë kofën më adin në kofë shkuna? Ja, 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 pa ja, ja, bëne. Qa numrit komës e ki? Qërmet borë dhe të kuqe? 47.5. Një 7.9. Ka i qka? Ka i kofë. Što ova velja? Ni shtat non. Ni shtat non. Ku ne pas shtat malo dhe 400 një me pas nëme. Vajt malo e kiti ta na jetë ki pas. Wow, wow, të vërnu. Pije një kofe për meje, ti tjetëri që vone vodet? Një, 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 u jam mërë vindik së mërë një pore. Pa thua? Pa thua? Faliminirës. Vesh të shot që të bëndhivit që dhe i herë. Bës? Porno. Qushe po të emni mbre? Ramiz. Ramiz. Ramiz Sadiku. A i tjetër është Ramiz. A, okej. Ramiz Sadiku? Vesh mja obo një pyqje për me. Apo më në vazhdu. Që të kolegen, vesh një pyqje, serëzisht. Që kjo kolega fort për këtë cega është t'i pekirve e ka njerë për mikin bulgore ka të forën t'i shkripun me mikop qështë. Masarore t'i mikop. Masarore. Tapsto valjo kem binoj. Me dyre, a? Edhe me jërë shkon këtë. Po t'i lej pore va vlerë veç në vaginë në qitë mirë t'i mund. Yo, what's up? E, a mure nëj sen, bro? A mure nëj sen, Ker? Una? Po. Kalasha, shka more. Na do t'me ik pik t'u i që që. A kish pas kalasha? Që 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 që, rruj, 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 ka të me kësë pidi, rruj, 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 rruj. Lecoj mërë, lecoj, lecoj. Ej, shumë bre, shumë je ka fol një spëti, me kon me fol ma për para. Krap metal, shan. Po t'i vrit leva. Ej, se jetë qepa. Ua, delim një piti skordi, shko një pak ma poshtë, s'po marë sen, vesh o vlo. Në mos jau jap ju, bërë. I moj për vejti. Ata sturra e ki. Oh, ka. Jap e mi e gratis. Që të met një mut një moj. Po, së problem, së problem. I im kështë dhe mon, allin. Kja blej mërë dhe që ta udi? Te interesuarit në dëmë, hajde. A që ati? Mërë me tja të fare. A tja blej mërë dhe që ta udi, mërë vishte shëher. A, va, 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 ku e ki mërë këtë kjerë? A? Ku e ki mërë këtë kjerë, beto kaka? Va, kë, dhe mon, nuk është ty tja? Jo, jam, jo është pas tybe së vytve që për qëtu sam me shqit në mund menë së njërë. Për qëta marë burë, pse nuk bën nezër me këtë janë onin tënë? Po, au ka të krymë të vynë e sena. Pa jam marë burë, për më pëlqenë audijat se jo. Pa e vëzë për të jetë mi gjësë e problem. Po zëtë një, apo largo është për të duj? Ja, ja, mas me. A, ja, se tybe së rëzështë të kam nuk u dhjë nuk e. O, mërë, ja, ja, që është përmënë me maja për më ushetit me ta? Ja, ja, me ta qitë në e me në taunë në tani ti për qatë është borë, që përmë vjërë. A, mërë, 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 m A më është të prezentu? Bruno me meti, vrasës me pages. Qysh? Bruno me meti, vrasës me pages. Po pasha, që njerë për të hapi i birë. Sa në aton? Sa e ki numrin? Ashto, vetë shpejt e qëto që ato. Po, im të heki. Pije një, pije një, që tja, është zero alkohol është, zero, është alkohol, pa alkohol është. Pa i sigur. Pa, pa, jep i lirisht më stanin, se nuk kom qefu në ty me të pinja, ty kishe jetë ka pinja, ta ka jep kirën, ja. Jo, jo, ta mon puna. Ja, se pe pije dhone një. Vesh pak se s'jam ka më ime. Ruje brevesh pak ti, zët një kushet, ja, po me dit. Volja, ka të bëjri spona? Ja, të rëzita, ja, të rëzita, mjena. Vrasës me pages? Kuku ndi pa shpenë. Po e cëmër vrasës me pages në të full për femna këtu. Ikë mëna nena, që pa tje? Po e një pash, nuk mirë. Po e ma që e punë. O, o, a e mirë. Po atë këmë thonë që si jam brojtë farë sërë. Po sështë brë... Qekë. O, o, ka dalë, ka dalë. Opa. Ure brëmë, zëtë një brëmës ma pëngoa, ej! O, du me mitë pak erë pasha. Ja, sështë të ronë. E, qa bot? Ti, qa bje, qa bje, qke lak vrësë, së marrë rogë mu. Le, ake! Lak!
Lak. Domethën lak. Ako nai. Lak. Po, ai ai ta kallzoi domethënin si të marr kirrin. Hajde. Hajde, hajde mas me. Hajde mas me. Hajde. O çati për se vallai. Nuk po moj. Lek, që ako të më thonë nja, lek. Ok, dhe mi, ok. Qati, je ka pritëni me bo like. O, im ka e vreja shishore. Peq kojnë t'im ka e shosh që po pritëni me bo like dhe subscribe. Po, sa problem? Qeni përsh, kjo e të më thonë vetit. Besëm, besëm syt automatikisht. Njo, mësë më ka shku në njoni syk, shtu gemë su pohon Allah se. Besëm si e kun po, ma ka kallë zemër. Kjo e kjerë nansh me një fjoll edhe nuk është të më thonë vip. është normal për Saidin, bo unë e më nuk përdojrë, jam dojnë në kësi allë taj mirë. Qëre, amo për ftyre të shkon? Shkon, shkon. Shkon, kjo është për nonqa. Po të kalëzështë? E vërtit për nëngësha, po unë i kom bo dhe vjetë dhe... Se bërë qëfar vjetë dhe ki bo, përsi e kilë shumë mjekër, një kësit ki parë syzat, ka nëro flokët, se më thonë që e plako burë. Sa i ki bo, të letë? Ja, 72. 72, 72, veç! Që ka thonë a i tha... Ollështë, a ollështë... Qi ka ju të shkja që ta të zonë dhe ju mërë e tha gruja o të atër e personal ti të shkuj që nga përgjëtan. Ma, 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 këto tema të rona prisa të sotit. Ku e t'jem gjemë mu që nga përgjëtër që brejnë e... Ku është taj tjetëri? Ku është taj tjetëri? Kadria, nuk e di ku, jena konë përshim në hullon dhe në konë parke. Në kanë dojnë në parë aksidentin, në kanë dojnë dhe femë në me lesh në gjeks, trishtu në kanë. Lak, Papa, jam dhe njerën falë? Kë ka ljodh, po tërë. A i ljodh, bës? Papa. Mirë, fort, që e kini punt? Qëka jeme profesion, ceri baza? Magjistor? Hajgare gjinë, mund. Mës më kalëzë Lucin, mës më kalëzë. Apo më këshyrë. Apo më këshyrë? Një përsa ki kontrat, një përsa. Jo, vallohin. Hajde shkojmë të muajmë që atje zetë, vallohin nuk kom. Hajde. Apo shkojmë, apo mpreta, apo vim bashka, qësh? Mshete qatë do gollë se stafës dhërës kurs. Ja, zetë, po shkojmë bashka. Haj, kuku. Gja që i venon në kësa. O, ljojtëm. E ku blehet mërë kjo? Qa du të sa... Opa... Hajde. Hebe la kërët njeri myti edhe në qoj nuj, mërë me men. Edhe të myti edhe gjyti nuja? Pa mërë poveç... Dhe e kapi policit e në atë. Bom mirë. Dhe japone, atë qojnë spitalin. Smi, labe në 2 milion euro. Bëllë mirë type, bëllë mirë që pje mjësin që shtë. Bosi! Pa jabe lak, ja së është arpi, ja së është sanë. Një pa shtë më duke në shtë blivën. Po pa shtë shtë që blivën e? A dhe po që gjerë. O i ko o blenë dikë dhe bëtë por dhe. E lakon e po dalë e fikti, po rrive që në kalësët, po pritoj vala, mu mirë me kësi sejnë. Po i laka? A i lak. Po pa vala, dhe që në kalësët, po rrive. A i lak. A si dje ke përra tërë tonin, a? Jo, lak, jo. Ajde, edhe himi këshim qenë të bosh të ashtu. A ta jepi kontrate? Kuska kese, kusi jeti. Ja, boni, hajde, hajde të rritë në spital që aty jo, bro.
kit kjerë. Ma pa dhoni farë tibu qeni. Tibu qeni? Aaa, tibu, enjo. Djalimirish dhe i dikun. Një 7-9. Qa jetu i vola? Një 7-9, apo? Po, një 7-9. Po, në unën vish pak se abit. Po, në unën. Mare qati të në këta kjerë, që shdu një avon, mare? I këm donë të bëbë neve, ma. Hajde, bëjrë. O, ma bre, jaroni, jem bre. Nëll. Boba jodë është, ja pashazë. Në nga është i migjen, shkën janë gjeta të filmet. Original që i ka dukët ma më njësajt, ja pa ta në rrujhere mekanik i burë. O, qati. Valoj, qaj mekanik nuk për rëke kur shtu. Kur. Mja furë tezën bësht pile. Ja, mëraj, po lipke mja kap tezën me ta pru ty me ta ebë dë mjallët njëherë. Tani me shtinë sistem. Një përsh qakë më një gjishin dojnë dhe paloma, bre. Paloma? Po. Ja s'pë desha, spjegoj më gjithë pak mundona me të gjithë najsen. Ishim bëgje dhe paloma, falj, shprej e mja fërku moje në bëdën. Po ta bëjke hilt. Meri fjoll. Ishim gjendje me shpua atu hën në bëgëptën. Kuj ti gjithë të paloma? Jo e me të një me e kam zandohë se këmë provu një pash. Ti kësha bledhë të për veti se ty ben. Qati, e mërë të vesh. U bu mërë për në një të të një. Ja më shfarë të teka, shë së ka fulë asë njoni. Po gjithë ta e pas kam provu të së përfudin. Paloja, gjem? A keni një për paloma? Jo. Ato gjushtan e një e posh një farë reviste kësit revistat në zeta bëgjë dhe gëtë që ta ban hilt. Ato dhe hilt atë këtë neja shë që i bishin ishe që në pazor për gjumënie. Me di që më bëhet hilt, desëm e kisha murë. Isha pastru ty bese dhe nuk jo mirë fërt. E kisha përdojrë pak. Po dojnë që ashtu një vërni pa shëtë fërë marak po me të një pravuat e të kim nëme. Po i pas karav lira mjote, s'kejt nëmë në një kojshë. O, bës, ku je ka dojnë, o, zëtë një! Njollë të e kod vetën, po... Eke, se së sjetë e që zhë. Po, aja ka e njën një mizë të full, bre? Po, full, po. Një pa shëtë të pallur ma mundë që është kështë bërin tragë. Poshtet, audi që t'allash. Valoj, biloj, pak shqyë për to s'ko me lanë. A gjojnë nuk e di, a më pak shqyë se lanë. Vesh, interesar vesh ljep jo emnin. Mus pako në macur në i gona bidea. Qështirë në najsena? Ja, sen zi, vesh tan. Cile revist ke? Po, qësi... Hët. Po dhe qësi për 5 minuta mi zgot haletin reklama. Qatë dhe posh një bësh. Këm pa t'i edhe një virus në telefon. Qyre kom hje këtu më nëmë mi rritë për 5 minuta në sanin. Më në bëzot i kare mërë burë, rruju. Nuk di ku po dënë ti ma shumë e që. Unë në një po thëmë qëkim i gjë kom e dejkë qatë mu e menë. Qyre një gojeroni që pëta thot një fjallë mu e menë edhe po ikim. Ajde. Nuk është mirë me dekësh nësh. E, në ta kop, ta shti, mirë. Po, nga që ma kopi, vëlla një përsh. E, nuk kom një me dekësh nësh. Ma kopi. E, sa të munesh, ej. Edhe i herë faliminit shumë për... E, përsh, që të një kontakt, burë, ati shëraton që ta në masë që këtë që nëshë. Me, kje e mërë mdoket. E, kena posë, mama ti pëtë dëmën të është janë. Me atë kadrin i kënë rumi mu jem dëmën. A, vishpak. Se e kam edhe një farë snopi për së të përduri shumë. Marralla ti. Apelen 24, apelen pasi të shihjet aty. Mirë, mas 24 dhe së së përgudzojnë. A, mirë. Hajde sa hit, zhileta. Zhileta, për dhe dolloj. Ta po që arritën e shihim kismet për të mira. Vish për të mira një bashkë. Faleminirë se shihim kismet. Mos harra, palu ma. Mënyrë me ma bo hilt, po du njerë me bo hilt. U kry. Kismet pata, une pata lymojnë së të këmë lënë.
E valla një pash se nuk po më e ma një pash. Ani, ani një pash, hajde me të mira shijim kismet. Veç për të mira. Hajde për të mira një pash. Hej, boss. Qëll ma lak i erë në në jëmë? Mere Mercedesin. A, o shel. Ta shel, kësho e ta shela? Po, mirë është. Ush pak, ushë kam tjerë. Ushë kon ljak? O ljak. Ku e dhe shku, ta është në garazha? Të garazh dhe e kuqe, ajde. A ka ljak, i ki bo ka gjatë do kjerë. Kuuu. Ljak, kam ujtë me fojnë me kënë. Qa ljashin jetë u më rokë. Jo. Alo, jo. Një fërë dhe ka shku kjerë? Kushtë ta që ta tëtë? Ma fali Mijja. Mijja. Po, sa i ti. E fort shumë. A pindroj? Po mre. Qare ki ti? Pa lak, vës t'jak shuri ga pjakin lak shpejt, që ti nga erda. Pjak shu edhe në shtina shpejt shtu, hajt. Aj. Jam që, ma pas s'kish fasa. Ta man kër mafioz është. Skrepetaj, skrepetaj. Ku jam lak, te garaja ku që jam. Që ta e kësha vra krejta, te vrajmë është ta? Qa kam si jetë mërë kjo kështo? A, ljop kjo, qa puna tina? S'pas ka sen. Ado, ala kështë në kjerën. Mos u kalzoj i mire farte, po t'bo t'a bani kështo, bam bam, plan që t'u e dhe në top. Po, tane, po t'a fusim be ban, sa jërë që di shka. Pa hiri, pa hiri. Nga i nëzohen, ti mu se mirë. Nuk di vla që, që ka dojnë vla njerë së me mu vla. Veq për t'rogin, ta këta ishin psikopata be. Veq pak, mos të më thirë rush bre. Vish pak, vish të që që të kërë nga rojshët. O, që ato koj mirë, ej. Ja Allah, ku mbo kjerë të furt, ashtë ashtë, pasha Allah, ej, ljok. Kuuu, ja, veç Mercedesi, brud. Ja, që ta u di se ka kur kush nuk besoj, a? A që ati? Nështë ta e ka, vëlla. Që shë ashtë, ashtë dhe i pje, jo? Nuk e di, vëlla. Mercedesin se kish kur kush është të suke kiti. Që, pa thua? Ja, që ata se kam pa kur kuja. Elak. Volak. Shja. Po e... Askia? Ka ka e myta. E ja folje me kon ti me ta hek se atë bana, jua? Ja. Folj bravur me ne kon, bre. Ashtë me daj me la. Me kon? Valla... Ashtë njani për ty në me lajme. Valla i kom mërzi që të fjallë qati, une i kom mërzi këto fjallë të thmive në kjenë t'jenë t'një gjunë. Ko që i kom mërzi që të fjallë qati? S'ki nevoja, bur, nuk ki nevoj me full pali dhe heqa, pëdim. Ma një vla rrera hatë, vjen të provokon të një jo ka e hanë banë. Shku e kam e nëndë të zëtni. Provokon të lakë që shto të në banë për hanë të. Shumë, se fare, servera që të gëmë ngërë, fanë. Po që mu le të provokojnë, që unë si gjuja, ashtu kështo? Unë si gjuja se respektoj serverin. Provokojshin o lak, derë sa mu ishin. Tane, u dhëtë një pa. Amo ti lak, je gjak në zetë, ti je gjak në zetë, lak. Me ty, me ty rëzik mu merë. I mës lak, ej tone. Ej, pa, ej, lak, i paskum ko gjatë dëse, ej, paskum lak. Rruj se valla e shtajt kështë ku sena da. Jo valla e altis për t'jepi ty ma hesh, për t'jepi qëta dhe mos ko me t'jep. Se këtë senet jetu i hu për valla, qërë? Qëra me e kolak. Qasës, së më dhvin mu ma shumë. Hajde bosi, qërë, e që ku ta lesh mëre? Luma 4-5, që mos ki t'i blej kesh. Eee, 4-5, që... është pak, mos e preksion të nëzëtni, se jemi ashtë. Bërë me dro, kolak. Du më thonë bëne gjevë. A bëne i sen me qëta diamanta me mërë mëre? E di bre burë, ojës. Vese rritle vetë me barë. Në kërë, që mështë i të në kërë, se ki ma mërë menja. Ki pa të qari ki me pas. Me pas t'i kësha ep një dhejtë, se dhe mund vynë ishtë t'i fali. I brejt kesh, Allah, ta është t'i bërë. O, jo bëse t'i fali dhe pëskom. O, që ati jam dhe më t'i ka dhe më t'i ka dhe më t'i ka dhe më t'i Jo, 4-5 pik. Lak të gjipi, të gjipi i ki, lak. Të që gjip?
këtë pluma të kitë të gjipi. Për me aje sigurt? Mhm. Kështë që ato i kilon. E pëse s'pe meren pinojnë, që ku ta ku mlion këtu? Sa të kishtë i blej? Jo, lak, s'pe shofë, që, që? Gjev. Hajtë. Të cili gjep mëre, që ku kom gjep mëne? Një non trajdi. A, shto. Të që kjo lak, jenë mrenda bash. Sa mja shqit lak, nëse kom? Pluma ta? Po. Ka 2000 janë aty. A, 45. Muna me t'i shqit vish 50. Vish 50? Një po. 100 asë i kia. O burri, kom edhe për genga, po dhjenë se ti kësha shqit. Po, në geng. Mos i e 5 në duen, mas mjerë. Kur e kinjet me qira ta? Gengen a, vish, vish i social gengi. Po, më a ka vend t'lirë për mua. 700 so, pa mos i shqit, mos i shqit. Por një zoja full me armë, ti e di. Yes, i kom 700, i kom 50. A do në armë qajta? 50 muna me t'i shqit, 50. Are, në bëjnë 50. Sa da parë për më shqit? Sa e kia to? 40. Nëse do t'armë në isem për një gengë? Sa po do me t'i shqit këta 50? Se s'ti shqit kërkushta, se s'ki moksine, veç që në kom. Jo be ka lo ka nosrat. Jo be se s'kan, jo. Sa e ki numrin e kamës, ta shqit sa dush? Një 79. Një 79. Du mi që nesër kismet për t'ilaj. Sa dush? Jo, ty sa dush, ti mi dhe veç më sani. 2 milion. A, ja ka gjenau 2 milion. A, dhe sa dush? Ti kam që. Sa dush, sa dush që mi. Sa ti kishë aty në kolejtë, se ti kishë shumë, di. Jo, vëllaj. Pazët mi, ma hajt të rrit njera. A më zut në jarë, në ajsen? Ja, hish kërgjësht, të rrit njera pas, të rrit njera, të rrit njera. Pa, pa, hish më sani, hish, në tja. Të rrit njera pas. Për në genga, ka në event të lira. Valoj, bas, ve geng të lirë nuk ka ma. Valoj, full është. Po, nuk i dijet ala, po për momentin nuk ka. Ishti ishti në kërë. A tërdë? Pa, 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 mërë. Ja ve s'ka li dhe 50.000 hajt. Se këtë djali më gjindet. Lak, a shkoj me bëjmë një biznes? O s'ka li dhe odjem, se më gjindet këtë djali. Jo, ola s'po bëjmë o biznes sen hiq. Se valoj, o kam lem lukëthi, ju më karri me qykë të zojt ju më karri. Po lak, e di... që si 45 atë se përja shumë do më përja. Hajde bës. Në rësë, ishka, ishka. Unë edhe vetë shkoj i blejë. O, më ka gli, që të më hejtë. Vesh pak, se e ki numrin e kamës? Një 79. Jo, ka vjën e sen kjo? Falem njerës pas. A kina i tjetër se unë me që se si jelë ma. Vesh pak. Vesh pak se më ka glizhi shka. Për një minut. E kom pas lek një që se. Në qëka? I pas në pat një dhejt, pa vesh një pat a marrë. Qati? Me, ju kërkoj fali që s'poj me najt ma shumë. Pasha Allah, nuk kam dhejmë lukëthi, i denë se kini. Në ashtë e dini që është e dhimë të e lukëthit, qati. Dikush që i ka dhimë të e kuj. Shumë është të dhimë të kuj. Shumë e është mirë. Edhe du minë rejtë të amotë sa është të sene. Qa bone, po sa vlodhe. Mirë te? Shra, kine e thikë. Mos i merr këto darts, s'duhen këto diamante tan. Ku janë ato? Ju më 9 mm, do me ble. Aki, aki. Ja, sa? Se. Glock, aki. Kom 500. 500 pluma 9 mm i ka loka të vyn. 500 copa i kam. Sa mishet? Sa po ti shet? Unë shkoj me dëshirë, veç shkojmë te shefi. Aty na kesh shumë i bash. Qysh e di unë veç mjem, është 1500 copa, po nëse blen më shumë is bëj gjëren. 1500 copa? Po. Në mi thoj. Në mi më. Për 1000 ti kisha ble. Për 1000 ti kisha ble. Për 800 ti kisha ble 500 copa. Qysh 800? Po 500 copa pos. Po, veç me artë shtëpia atje folim se. Ama numën. Ja spoj me najt më shumë. Do të bëjmë 45 ACP, bro. Jo, valla, veç 9 mm, se na jena. Çem ka qes më. Familja 420. E çu shkini gengë emnin? 420. Qysh veç 420? Po. Shefën e kom skongin. E kusht ka puth në faqe? Ajo sekret. Sekret? Puthi a para? Ta bu në ashe. Feli me bës. Atër.
Për kes foli ma vonë? Padro? Foli ma vonë për kes? A blejt dhe qatë fikën? Jo, fikën, alo, si dushën në shkonë, shkoj e blejna, janë ta... Fele me bës. Ku janë ato? Që dushën, unë është sëmë blejnë me këtë pare kështë, me shkështë, qera. Nuk e dija me me tirë, sot është tiri. Bësa, vlo ati. Edhe njerë bës? Më zhvyn me ukuj në i punë, po do. Ja, valoj, bës, unë e personte, shumë respekt, falim dhe që pon vetë, po personte, unë e... Ika. Rrim, rrim. Natën e mirë, bës. Natën e mirë, bës. Natën, bës. Padro. Ko kush edhe këtë është, hajde, bës. A kina ja arma, kështu, bëllat në shita, ja. Po, kam të shesë kënjë 1 milion euro. Në qka? A do më të shqit shpejt 1 milion euro një, jo po, vish po du me di, 1 milion e 200 mi të shesë. Par, par. Ku e kome i kejnë qati? Ma se blesë 1 milion e 100 të shesë. Kush o ka full? Kush o ka full qëtu? Vrajta. Njeri, po për një djelash. Sa, shmimi sa? 1 milion e 100 të shesë. Ma marë bu, se... Përshëndetje, mi kuj. Përshëndetje, si? Si ka lave. Qëpa rastësie? Rastësi që takoja mërë mi kuj. Sa po me filloj kokë dhimbja, po ta kisha një uko, një okim fal, dhe isha shumë i lumtur. Të vazhdoj dhimbja kokës? Po momenti që qëndrën ti këtu, dhimbja kokës ishtë do shtohet. A, do me thonë ti po më ofendom, o? Jo, nuk është ofendim, është vetëm po të rëgohemi sinqert. Zëtri? Ur në? A po më njifni që më flisë në këtë dhe fjallore se nuk për e u kuptoj. Ishtë pak se, kush është që kjo e lajili? Ha, shjata! Kanë kemë marrë shimë vend t'i vaj. Qafty... Qaftyre... Qaftyre qaj ka po njeri ftyre sej. Zëtri, do t'akojmë i shumë shpejt. Ta kam numër në ty? Val? Jo, nuk ma keni numër në. O mund? Bas ma blokën e parkë i gësa edhe të bashkullëm. O kryzët një, o kryzët. Ika ne, o vajtë mirë, ika ne. Oredo, ored, 437 s'ike. Do t'a bas ma blokën e parkë. 437. Po që shbeti prej zi, prej bardi zi u bërë. Po përshore, bu të tysën e ke vetëm ke folë, por më s'fol një erë ti, t'lutem. Më s'fol bërë shpak t'lutem, zëtni. O zëtri, si quen ty zëtri? O, e lesë t'a dimin ty. Si e kam atër? Padrina. Bravo, Noizja. Shumë kisha vrani. Ha, një e këtë ljopë, o zëtë. O kuku. Vetëm pak. Veç pak. Ola mu qaqo. Ola mu qaqo që kita. Se shok e kom edhe unë e gjetë. Për mea? Tu se grande. Qore u gasi italiano? Si, si. Mucho grazie per no, italiano. Per favor, 1, 2, 3, 4, 5, se se të 9, 10. Wait. Wait, amico mio. Coca-Cola. Totti? Jeve? Gjava ragazzo. Padrino, usaj. A mund të ma dërgosh numër apo ika? Pa tjetër. Fëm dit. Dhe qko? Je bërna e kokë familje apo qëpar? Jemi duke pritur për një mesaj. A uha, shonjë. Familje apo të që tjetër? Jo, geng. Wow. Për herë rrugat që kështë jenë? Ta na herë rrugash i rrugave, flishan. Në kontrërisht që ashtu bonsh? A, pa, këndi këtë ashtu. Ma ti e konë, ma rrugat. A, je që ki Brooklyni ti? Pa, Brooklyn. Brooklyn Byzu. Hej, ti sa arbe ki ndajt nga për rrugat e një konë bashkë shtu rrugat. Kusht të pyti? Bas, respekte. Ku me qaj që deshti me bleni kalash? Nga sonë e kje. Qe? A, 1 milion e 100 të japon. Jo, bre burri, ka nena. O, jo, bes kam, 1 milion nuk i kam, da, na i kësunaj. Si ki 1 milion e? S'pas ku masun me të shqit, bro. Jaja, 1 milion e 5 të epi, e kom edhe një IK të e 5 milion ato. Një plume me gjun, 4 vete e vronë. Shoko i padrino. Ej. Kënajsi që u njoha, që u pas për sëri. Gjithashtu. Shpresoj se kalu sa me bukur. Kismet për zotit, që jemi, ku dhe që do të vras? Ju përshëndes, kalu fshit bukur të falja i bënd qatina dylberi qatje. Qati me raki. Pritho shumë ti mrak? Jo, dylber. Ti sa për e thirë dylber rako, qëfar të jeti, së këptova? Jo, raki, të pi raki. I thirë shumë ti mrak? Jo, raki, të pi raki. Raki, thirë, shumë të raki. Tim të rakim bëth, o dhe ty!
Pik se s'pat bu. Ej, bas, nuk kom e qit kur gjo bas, m'fal, por zotin. Nuk kom se... Nuk kom se ane. Ika. Qati më zdel një vis një sekund nëse bën, qati me ma... Me ma jep një respekt dvogl qati nëse bën. Discordin lak shpërndaja nëse mund. Qati desh ta mjau qit Discordin tem nëse dëni me hin Discord temin edhe dini kur ka naj send 3 ose kur jam live ose naj... Ska po diju ne? Një diçka nëse dëni me ardhë. Qati nëse dëni dikush po bo pjesë Discordit. Qo e shkjo është Discordi qati. A, që kush jam për me ne emre? Qërë që tu ju del kusht hin. Veç keni... Po veç keni me kliku djema edhe... Nuk e dija që ta linkin mira, po? Mirë, mirë. Për mes që tina... Muni me hi, dhe më thonë kusht dhe që t'vjen, falimdejt shumë. Me e ti katria i një që, hajde. Kusht dhe që t'vjen, dhe më thonë e dim paka shumë kusht është dhe... Kur jem live, qa bojmë, tek bojmë, qysh bojmë, kur rrim. U moshën lak. Po, adin që është, nimi veta jemi në live, bile me hina një i shkon, super i shkon. Kuku lak, a disa veta dërdash në 5-10 kanë. Po që se për qesë në screen? Që djema, që tu jeni tu hi, kush dhe që tjenë, jeni qëtu, që ku jeni? Kaj që ata që pu hinë që tu jenë, shumë falim dhe djema, respekt. A mu imi bo më 700? 700 a mu imi bo sante? Ja, problem është. Sajan, 630. Te bojmë barëm 600 a i kënë 700, ale pe bojmë sonte. A, mi bojmë 700 i shkon flok. Hajde që ati me spritëni. I bojmë që kështë sa njëre e ka. Hajde që ati se... E kënë rodin Francë e la të rrini, muni me hinë kallë, për shembo. Po se kanë krejt Discordin. Po kusht e ka djema Discordin që kjo është Discordi jem? Muj me hi, që tu bojmë laf, që tu krej, që ku bojmë laf, që tu që qërë e ferën, respekt për ferën, që e pëshëni, haj që ku përshkruin krejt, shpresujem që ka me pasë dhe na i femen. Shpresujem krejt për ata. U mosh lak, veç alë pak na duon. Qati gjithashtu ju falenderoj, po po kismet, ama gjithashtu ju falenderoj edhe për donacionet, se pasha Allahin, sot e keni myt me donation. No, në një keni praj. Ndolek një shpijen këta. Ku, sot donacioni dhe më thonë, sot me kej donet e keni ble gengin. Faleminderit shumë edhe njerë qati, respekte nga unë edhe nga gjithë stafi qëndrori e të cesë duke përfshirë Viva Freshin dhe një pjesë të Interexit. Deri atëherë nga Betramleçat, natën e mirë. Sponsor Autosaloni Ferrari.